Përshëndetje nga Berati. Pak ditë më parë është festuar, kremtuar, nuk di se si mund thuhet në fakt, po ndoshta duhet edhe reflektuar 10 vjetori i regjistrimit nga UNESCO si sajt i trashëgimisë kulturore të Beratit. Ka shumë për të folur, ka rritje të turizmit, vitet e fundit, ka bukuri që përpiqen ta rimarrin veten, ka biznese që e kanë gjetur veten dhe po ecin, por çfarë po ndodh realisht, një fotografi të situatës do ta ndjekim me këtë emision. U prezantoj pa humbur kohë të ftuarit, është Blerina Ago, ajo është eksperte turizmi. Jemi takuar bashkë para shumë vitesh, kur Berati nuk ishte ende kaq shumë turizëm. Jeni nga pionierët e para të aventurës së rafting dhe eksplorimit të kanjoneve të Sumit, kështu që falenderoj sepse fal promovimit tuaj. Për të ardhur në Berat dhe jam shumë e kënaqur për këtë. Faleminderit Blerina që jemi ne sot. Kam të ftuar zotin Eugen Kallfani, drejtori i Drejtorisë Kulturore Kombëtare të Beratit. Faleminderit. Kënaqësi që je këtu me shifrat, po më thoje pak më herët ka një numër surprizues për ju? Nga janari deri tani sa janë? Zakonisht janë rreth 57.000 vizitor. Ka janari deri në qershor dhe po ta krahasojmë me vitin e kaluar, janar-dhjetor i vitit 2017 jemi mbyllur me 74.000, kështu që këtë vit vetëm 6 muajori ka pa pasisha të shikoj. Po ç'është ky shpërthim turistësh, çfarë ka ndodhur? Në fakt si rrjedhoi shumë faktorëve të cilat mund të analizojmë në detaj. Në detaje. Mund të kemi një ndarje kombësisht të turistëve si janë të ndarë? Po, në fakt ka turistët që vizitojnë sitin e Beratit janë të kombësive nga më të ndryshme, francez, italian, polak, gjerman, holandez, suedez këtë vit të gjatë, amerikan në një numër pak më të vogël, por përsëri ka një larmishmëri. Kurioz jam se do të ngacmoj prapë gjatë emisionit, po shqiptar ka? Turist? Kemi shumë kosovar, Okej. kemi shumë dhe turizëm lokal, domethënë shumë nga Tirana dhe nga qytetet e tjera preferojnë që fundjavën ta kalojnë në Berat. Interesante. Do të vjojmë më tej Afrodita Tapa, është eksperte e turizmit pranë Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Faleminderit. Kënaqësi që ju kam këtu. Është Berati në hartën e turizmit? Patjetër, Berati ka qenë gjithmonë një qytet në hartën e turizmit në Shqipëri, edhe me projektin që Fondi Shqiptar i Zhvillimit po zhvillon, po zbaton, do jetë akoma një pikë më fuqishme në Shqipëri. Çfarë ka të veçantë përveç UNESCO-s, përveç një mbi një dritareve? Ti je pjesë e UNESCO-s, them të drejtën, nuk është pak, sepse është një ndër arsyet më të mëdha pse qyteti vizitohet, sepse vjen që është një pjesë e trashëgimisë botërore, por Berati quhet shumë edhe për pasurinë që ka natyrore, qoftë për rafting edhe aktivitetet outdoor që mund të bësh në qytet, gjithashtu edhe për kulinarin, mikpritjen, që është një ndër vlerat të mëdha të komunikimit ndërnjerëzor, e cila vlerësohet shumë në eksperiencën turistike të një turisti. Edhe këtë diell përvolues, si nuk e gjem gjithandej. Kam zotin Ermir Hidersha, pronar bujtine, Maja. Hotel? Maja Hostel. Si ka ecur mikpritja juaj? Kushtet ku prisni turistët? Në fakt, në moment që unë kam hapur hostelin, prezentimet e kisha shumë poshtë, domethënë se situata ishte pak biznesi i ri edhe por është shumë mirë, domethënë, është dy fishi e asaj që unë pretendoja. Po në krahasim me më përpara, po ti nuk ishe biznes dhe nuk di ta bësh krahasimin, kështu që e bën me kaq. Përse takon asaj që tha Eugeni, ka shumë italian, francez, polak? Është me periudha, domethënë, periudha korri gusht është italian, francez, pastaj pranvera është më shumë nga shtetet nordike, Gjermani, Holland, Suedi e lartë. Flasim për turist afatgjat apo janë një ditor? Ata varet domethënë çfarë ofrojmë neve. Nëse ne promovojmë guidat apo rafting apo mund t'i mbajmë dhe më gjatë. Po për momentin s'po i mbani dot. I mbajmë. Sa ditë? Po, Blerin. Në fakt, Ilva, vërtet, këtë vit turizmi në Berat ka filluar që prej muajit shkurt. Ne kemi pasur grupet e para, të cilat vinë jo vetëm për trashëgimin kulturor, ajo mbetet arsyeja pse vizitojmë Beratin, sepse le të themi kemi një promovim dhurat nga UNESCO, nxitja e parë. Dhe në fakt është edhe qyteti më i vizituar në Shqipëri, Berati, për sa i përket shifrave. Por paralelisht, kur ata vinë këtu, informojnë lidhur me çfarë mund të bëjnë në Berat. Dhe ne na ka ndodhur shpeshherë që zgjasin kohën e qëndrimit të tyre me 2 deri në 3 ditë, sepse shoqërohen nga guidat lokale për hiking apo karban me mushka në malin e Tomorit. Shoqërohen drejt kanjoneve së Osumit, drejt fshatrave tipik
karakteristik që për ne shqiptarë ndoshta nuk është ndonjë habi e madhe, kurse ata e quajnë eksperiencë dhe e vënë në krye të listës së tyre të kënaqësive që kanë marrë gjatë qëndrimit në Shqipëri, të vënë në një shtëpi fshati, për shembull në fshatin e Dardës, e cila është sikur të udhëtosh në kohë. Më thonë turistët nordik sidomos, nëse mendonim kur që do gjenim vende, kemi parë vetëm nëpër filma, kaq të egër dhe na duket sikur jemi pjesë e një dokumentari. Gjejnë shtëpi prej guri, prej balte, gjejnë familje të cilat në fakt ekonomikisht janë të varfra, por janë me një zemër shumë të pasur. Dhe unë mbaj mend në fillim kur vija në malin e të Morit për të nxitur atje shtigje, zhvillimin e turizmit, dhe i thosha do sjell turist, qeshtin me mua. Unë thoshin, por për çfarë do vinë turistët këtu? Ne s'kemi asgjë për të ofruar ne. Dhe më nxirnin mbaj mend unë disa karamele, si e kanë dhe thosha, po ju, unë nuk dua karamele, i thosha, unë dua, keni ju palafiq, revani, gliko, këto kemi plot edhe ta mbushtin tavolinën. Dhe dal nga dal i orientuan që këto janë gjëra të cilët turistët duhet i provojnë dhe ata ngelen super të kënaqur. Qeshit prapë për shkonte? Jo, tani marrin telefon dhe kur kemi grupe të tjera turistësh, të jemi gati, organizojnë si fshat, ndihmojnë njëri tjetrin, me guidat, me mushkat, me shtëpit, mundohemi dhe ne t'i bëjmë disa sistemime që të kthehen në standardet e hosteleve apo Airbnb që një turist para pëlqen, por le të themi është një proces që ecën nga të dyja palët. Edhe turistët e din, këta lloj turist të aventurës, që Shqipëria nuk është ai vendi që t'i ofron gjitha lukset, por e ka luksin te eksperiencat e përjetimi, por ndërkohë edhe komuniteti lokal mësohet nëpërmjet këtyre turistëve që të bëhet mikpritës. Ermirita, po të dim ti mbajmë më gjatë edhe mund rrinë ata. E vërtet është. Do mësojmë ne ti mbajmë pak më gjatë, çfarë u ofrojmë kur vinë Berat? Në fakt, është shumë e rëndësishme ajo që tha dhe Blerina, sepse ne vërtet para pak më shumë se një javë festuam 10 vjetorin e hyrjes Beratit në UNESCO. Por duhet kuptojmë që Berati ka pasuri të jashtëzakonshme në rang qarku. Nuk bëhet fjalë vetëm për qendrën historike, por po të flas në pikpamjen e administrimit përse i përket vlerave të trashëgimisë kulturore, që janë dhe aset për turizmin kulturor. Kemi rreth 476 monumente në rang qarku. Si numër duket impresionues, po çfarë janë këto monumente? Janë monumente shtëpi, të gjinive të ndryshme, që nga banesat karakteristike popullore, nga urat, nga rënojat, nga kalat, nga kishat, xhamiat. Janë mund shkohet në këto 400? Të gjitha nuk janë të aksesueshme, pasi një pjesë e tyre janë të kolokuara e të vendosura në pozicione gjeografike shumë të vështira. Shpesh mungojnë edhe rrugë, sidomos në zonën e Skraparit. Por në pjesa më e madhe e tyre, sidomos me zhvillimin e rrugëve të tapit, kohët e fundit, janë të aksesueshme. Ne kemi monumente në Kuçov, në Urvaj Gurore, në Poliçan dhe në Skrapar, përveç se qendrës historike të Beratit me tre lagjet e veta historike. Tani ju të Beratit merrni edhe këto Skraparit? Po patjetër. Se nuk ju mbetet hatri atyre? Jo. Kështu si nga Skrapari vet u preka pak. Jo, ne kemi përgjegjësi nga pikpamja e administrimit të tyre. Por kjo përgjegjësi në fakt duhet të ndahet edhe me pushtetet lokale të gjithë këtyre 5 njësive administrative, të cilat kanë edhe aset dhe potencial të jashtëzakonshëm dhe për zhvillimin ekonomik të këtyre bashkive. Megjithatë unë mendoj që Skraparit se të ndihet xhelos sepse e sfidon Beratin me një kanion 3 milion vjeçar dhe është një vend i bekuar, kështu që janë e njëjta zonë dhe besoj se janë një përputhshmëri shumë e mirë për të ngritur një produkt të kombinuar. Është shumë e rëndësishme kjo. Ktu dua të dal. Në fakt se besoj se Afrodita ka diçka për të thënë për këtë produktin e kombinuar. Çfarë projekte ka konkretisht për turizmin? Aktualisht projekti që ne po zhvillojmë, që është financuar nga Banka Botërore, është një projekt i cili ka në fokus 4 bashki, ku një ndër to është edhe qyteti i Beratit. Bëhet fjalë për Beratin, Gjirëkastrën, Përmetin edhe Sarandën. Edhe në fakt është shumë interesante kjo që po thoni lidhje me në qoftë se mi fjalë është vetëm hapësira e Beratit apo është edhe Skraparit apo një zonë përreth. Duhet kemi parasysh që kur ne duam të përgatisim një produkt turistik apo një destinacion, është shumë e vështirë që ne të konkurrojmë në tregun ndërkombëtar me produkte shumë të vogla apo me destinacione shumë të vogla. Prandaj është shumë e rëndësishme bashkëpunimi i territoreve të përafërta, por edhe bashkëpunimi ku ti lidh një produkt i cili të zgjas disa ditë. Vetëm një destinacion mund të ofrojë deri një sasi të caktuar ditësh për qëndrimit. Ndërsa nëse ti e kombinon edhe me zonat përreth, atëherë kjo bëhet akoma shumë më tërheqëse për turistin, pse ai duhet blej një biletë avioni të vi deri në Shqipëri për qëndruar një ditë. Ne duhet llogarisim edhe kostën e transportit, edhe kohën e transportit me kohën që ai shpenzon në destinacion.
e ne do duhej që t'i shisnim atij sa më shumë pjesë të kostës totale për qëndruar në destinacion, jo vetëm për biletën e avionit, të cilët e merr kompania ndërkombëtare mbrapsht. Por edhe duhet t'i ofrojmë aktivitete për të kryer, pra, edhe qytete dhe destinacione për të parë. Patjetër. Çfarë është ky projekt i Bankës Botërore? Çfarë synon? Projekti quhet Projekti për zhvillimin e integruar urban dhe turistik, edhe qëllimi kryesor ka që të zhvillojë këto 4 qendre, 4 qytete, të zhvillojë pjesën urbane në funksion të turizmit. Pra jemi në fazën e studimit. Bëj disa propozime? E kemi kaluar tashmë pjesën e studimit, ka 1 vit që projekti ka filluar dhe ka edhe 4 vite të tjera. Aktualisht në Berat kanë filluar disa projekte fast track që ne i quajmë, do të thotë projektet të cilat kanë filluar zbatimin që në fillim, që është rruga për të ngjitur lart në Kala, qoftë ajo që do përdoret vetëm për kombësorët, qoftë tjetra që do përdoret në automjetet. Përveç kësaj, një pjesë shumë e rëndësishme e këtij projekti është kërkimi i tregut, që është një konsulencë e cila ka filluar që nga muaji prill. Kemi një ndër konsulentët më të mirë, mund të themi, të angazhuar për këtë detyrë, e cila është shumë e rëndësishme, sepse ato duhet që të bëjnë një skanim të çfarë ofron territori, çfarë ofrojnë këto bashkitë, çfarë kapacitete kanë, edhe ndoshta edhe ato mundësi të pazbuluara mirë për t'u ofruar turizm. Rruga Mihajl Komneno është një nga investimet e para në kuadër të programit të investimeve të financuara nga Banka Botërore. Ajo është një nga lidhjet më të shkurtra të qendrës urbane të qytetit, me një nga lagjet më të rëndësishme muzeale, që është lagja Kala. Është një rrugë tërësisht e shtruar me kaldrëm. Rruga mundëson lëvizjen e vizitorëve, po edhe të banorëve që të shojnë drejt lagjës së Kalas, rrugës Mangalem dhe asaj 13 shtatori. Rruga fillon nga Porta e Pashait për të arritur deri tek qafa e Kalas. Aktualisht ajo është me gurgël qershor të bardhë, i cili nga përdorimi në vite është amortizuar dhe njëkohësisht vështirësuar aksesin e kësaj rruge jo vetëm të banorëve, po edhe të makinave familjare të cilat jetojnë në lagjen Kala. Projekti merr përsipër një nga ndërhyrjet kryesore është dhe estetike, është zëvendësimi dhe shtrimi i tij me kaldrëm, me një tjetër gur të zi, i cili në gjitha është me vetime metafizike të forta, të gjitha këto të nxjerra nga prova laboratorike të kryera. Zëvendësimi me gurin e zi jo vetëm do të mundsoj qarkullim më të lehtësuar, do të eliminoj këtë faktorin e rrëshqitjes për shkak se dhe vetë rruga ka një pjerësi të madhe, gjë që e vështirëson qarkullimin në të. Për herë të parë në këtë rrugë nuk ka ekzistuar rrjeti i infrastrukturës nëntosore, gjë do thotë do të bëj disiplinimin e ujrave të bardha dhe të zeza, njëkohësisht edhe shërbimet e tjera telekomunikacion, të cilat do të kalojnë nën tokë, njëkohësisht edhe energjinë elektrike, gjë që bën të mundur që për herë të parë njëkohësisht edhe në rrugë do të i bëhet instalimi i 2 tipeve të ndriçuesave. Disiplinimi i ujrave dhe mos lënia e tyre më në sipërfaqe bën të mundur që njëkohësisht edhe lehtësim në kalim dhe njëkohësisht mos amortizim të rrugës më shpejt ose siç ndodhte në të shkuarën. Përveç kësaj, një tjetër ndërhyrje shumë e rëndësishme është edhe zona e Tabes, ku ne jemi aktualisht. Është një nga kullat kryesore të Kalas së Beratit. Një sipërfaqe prej 1500 metra katror të trekëndshit të Tabes është në proces sistemimi dhe rehabilitimi. Tabja përbën një nga pikat më interesante, balkonet panoramik, ku gjithë vizitorët mund të shohin gjithë shtrirjen e qytetit Beratit edhe luginës së Drinës. Për të shtuar edhe më shumë interesin edhe eksperiencën e vizitorit në Tabe, do të instalohet edhe një teleskop. Investimi i dytë, i cili pritet të shfillojë së shpejti, është edhe rehabilitimi i rrugës Muzaktopia, e cila mundëson aksesueshmërinë e Kalas nëpërmjet automjeteve. Aktualisht gjendja ekzistuese e rrugës është shumë e amortizuar. Projekti do të marrë përsipër zgjerimin e rrugës dhe mundësinë e kalimit të autobusave. Rruga automobilistike e Muzaktopis fillon që nga rreth rrotullimit në hyrje të Beratit deri në sheshin e Lapidarit, për të vazhduar pastaj me një zgjatim prej 400 metrash drejt kishës Shën Ilias, ku dhe do të realizohet një zonë parkimi me kapacitet prej 16 autobusash. Kjo është një tjetër investim shumë mirë integruar me rrugën pedonale Muzaktopia, sepse nëpërmjet hapjes së këtij aksesi automobilistik do të bëhet menaxhimi më i qëndrueshëm dhe kthimi i plot në një rrugë pedonale të rrugës Mihajl
Komneno. Përfituesit e parë dhe të drejtë për drejtë janë banorët e lagjeve përreth Kalas, por njëkohësisht edhe lehtësimi i akseshmërisë fluksit të madh gjithmonë në rritje të turistëve të cilët duan të vizitojnë Beratin. Të dyja projektet nuk lëm pakuruar edhe detajet estetike të cilat i japin edhe prekjen e fundit dhe më kryesoren. Është pjesa në zonën e Taves, kryesisht do të ketë mobilim urban, stola edhe gjelbërim, por gjithashtu edhe në rrugën apo dhe sistemimin e zonave të cilat preken nga kjo ndërhyrje e projektit, ato do të gjelbërohen dhe ato do të sistemohen, përveç ndriçimit që e përmendën që ishte një komponent shumë i rëndësishëm. Po e njëjta gjë do të ndodhi edhe me projektin e Muzeaktopis, për gjatë gjithë aksit do të mbillen 241 pemë dhe do të rehabilitohen ato zona përsëri të prekura nga projekti. Ndërkohë që programi do të vazhdojë më tej, pritet që nëpërmjet një studimi më të detajuar urban të dalë një sër paketash të tjera investimesh që kapin fondin prej $15.12 milion. Në kuadër të këtij studimi të detajuar, po, në fokus janë Gorica, që është pjesë e pashkëputur e gjithë qendrës historike të Beratit. Pritet dhe ajo të ketë ndërhyrje të rëndësishme që do ta sjellin po njësoj në vëmendje ashtu sikurse dhe lagjen Mangalem. Por kjo paketë investime nuk do ndalet vetëm në Goricë, por edhe në gjithë zemrën e qendrës urbane të Beratit për të identifikuar investime të cilat kanë në fokus përmirësimin e infrastrukturës urbane, por njëkohësisht edhe krijimin e gjithë infrastrukturës lehtësuese për të pritur atë fluks të madh turistësh që ne presim të ndodhi në vitet në vazhdim. Mirë, me këtë vapën si ja bëni, me këtë nxehtësinë, se më thanë që Berati konkurron me Bagdatin për nga nxehtësia, është e vërtetë? Shumë e vërtetë. Dhe ka një shpjegim nga pse është kaq i nxehtë? Qyteti i Gurt. Qyteti i Gurt, nga Gurët. Gurët e kanë fajin. Gurët bëjnë historinë, Gurët t'japin trashëgimin, por t'japin edhe vapën pastaj. Ma 45 minuta. Je si për malit të Morit dhe mund të shijosh. Ja dhe një optimiste që çfarëdo që ti thua e gjen rrugën. Domethënë Berati në muajt e verës është për pasditet, për freskit, shëtitje në bulevard, shëtitje në kalla, kurse dita shumica e turistëve preferojnë të dalin nga qyteti dhe të vënë sa më pranë natyrës. Mund të më tregosh ditën e një turisti që vjen te Ustilëvi, çfarë bën? Zgjohet në mëngjes, ha mëngjesin pastaj? Në qoftë se ne kemi ndonjë aktivitet, për shembull guid në kalan e Goricës, eci në natyrë, ose... Tani, on qofse o e keni, zakonisht e keni, o ofroni? E kemi, po përse për ditë, domethënë. Pas mëngjesit, gjithë grupin në hostelit e mbledhim edhe bëjmë të guidën e kalasë Goricës. Pastaj një pjesë mund të zgjedhë të shkojë nga kanionet, ose nga ujvarat e Bogovës, ose një pjesë tjetër mund të zgjedhë kalan të bëjë qytetin ata që e kanë me të shpejtë, dhe zgjedhin vetëm qytetin shpejt. Në darkë kur kthehen pastaj çfarë thon? Në përgjithësi, më tregon ndonjë nga historitë më të veçanta. Në fakt për kalan nuk e mendojnë që atje jetohet akoma. Ajo është, domethënë, kur shkojnë atje, ajo është elementi surprizë që ata kanë, që si ka mundësi që jetohet ende në kalan. Nuk e dinë që ka restorante ose bare. Shumica nuk e kanë informacionin që atje. Nuk e rrallë në Ballkan. Që jetohet brenda në kalan. Nga shekulli 4 para erës sonë deri në ditët e sotme vazhdimësi jetese dhe shumë interesante për njerëz që kanë mësuar këtë gjë. Mos flasim për vështirësitë që kanë ata që jetojnë aty brenda. Ata gjithmonë kanë një panatë. Dhe ajo do jetë shumë e vështirë. Merrni me elementin egzotik të zaj. Nëse do të shtoja diçka sa që tha Miri, një fakt interesant është që sidomos vitin e fundit ka një interes të jashtëzakonshëm nga vetë pronarët e këtyre banesave që të ndryshojnë destinacionin funksionin e tyre nga shtëpi në bujtina të vogla. Kjo është një mundësi e mirë për ata, por nga ana tjetër duhet që edhe të përgjigjemi një shërbim akoma më cilësor, se vit pas viti kemi gjithmonë rrezikun që të humbasim nga ata që vinë dhe kjo është sfida në fakt. Se në ç'kuptim të humbasim nga ata që vinë? Sepse rritja e këtij fluksi që ne përmendëm pak më lart është një sfidë për sa i përket nivelit të shërbimeve të çdo lloji kategorie, nuk flas vetëm për shërbimin që do t'i ofrojë biznesi, por edhe kualiteti që do t'i ofrojmë.
Berati ka një larmishmëri, domethënë edhe në ofrimin që i bën për gastronominë, për kantinat e verës, për ullirin, për vajin e ullirit, për fikun, për reçelin, gjithë ne kemi një potencial të madh edhe në agroturizëm. Dhe unë besoj që do vinë gjithmonë ditë edhe më të mira për Beratin në aspektin e turizmit flas, jo vetëm kulturor, do vinë ditë më të mira se do i zbulojnë turistët apo se do përmirësohen? Sepse edhe ne duhet të përmirësohemi, duhet jemi të vetëdijshëm që kemi akoma shumë punë, flas këtu nga pikpamja e administrimit shtetëror, sepse rritja e këtij fluksi jashtëzakonisht të madh do përkojë edhe me një sfidë për sa i përket qoftë mirëmbajtjes, qoftë edhe të rritjes së cilësisë shërbimit etj. Por me aq sa shohim ka një interesim nga bizneset edhe nga pronarët e këtyre banesave për të kthyer destinacionin e shtëpive nga shtëpi banimi thjesht në pronë private, në një bujtim që mund të shërbej edhe ekonomisë së qytetit. Të kuptoj, në kushtet që është e mbrojtur nga UNESCO, e kanë të mundur ta bëjnë këtë? Ligjërisht ndrim destinacioni? Ligjërisht po. Tashti, po të bëjmë një klasifikim, ne kemi dy lloj monumentesh, kategori e parë dhe kategori e dytë. Dhe këto mbrohen me licitacionin përkatës. Ndërhyrjet që mund të bëhen janë të autorizuara vetëm me vendim të Këshillit Kombëtar të Restaurimeve dhe të Ministrisë Kulturës, por ndryshimi i destinacionit mund të bëhet me kusht që vetëm në monumentet e kulturës kategori 2 të kemi ndryshim të destinacioneve edhe të dhomave të brendshme, por pa ndryshuar fasadën, pa bërë asnjë hapje në dyert të reja apo në dritare të tjera, pa ndryshuar siluetën, arkitekturën e jashtme. A ka shifrat të numrit të bujtinave se janë apo të shtretërve që ofron Berati? Unë mund të them që ka rreth 600-650 numër shtretër zyrtar që ne kemi informacion. Por faktikisht unë mendoj që mund të jenë edhe diçka më tepër. Çfarë iniciativesh marrë për Beratin? Janë bërë një sër ulje që nga TVSH-ja 6% është një përjashtim për pagesën e taksës së ndërtimit, për taksat lokale, është ullur tatimin mbi fitimin në 5% paka shumë e njëjta, po. 6% si është i përgjithshëm lidhe me akomodimin. Me akomodimin edhe me aktivitetet që bëhen në brenda facilitetit fermës, le themi, apo shtëpisë price e cila kultivon edhe produktet lokale. Okej, që ti kthejmë pak një çështje që e prekëm pak. Sa zgjat sezoni këtu, që keni më shumë punë? Kur fillon dhe kur përfundon? Duket do të përdita. Ka risi këtë vit. Po, ma thuaj ti. Ka risi, të paktën bashkë me konsulentet ne kemi bërë shumë vizita në këto qytete dhe kemi biseduar qoftë me sektorin akomodus, qoftë me bashkit, për të marrë të dhëna reale me që ne në Shqipëri nga ana statistikave, le ta themi, akoma nuk kemi diçka të mirë ndërtuar me standarde që kemi shifrat mbrëmshme. Nuk kemi dhe vuajmë shumë. Akoma, dim numrin e të huajve që hynë nëpërmjet kufirit, por nuk dim shumë mirë se ku rrotullohen nëpër Shqipëri dhe sa kohë qëndrojnë. Nga pyetësorat direkt që ne kemi bërë, kontaktet direkte në Berat, kemi një zgjatje shumë të madhe të kësaj radhe të sezonit. Por këtë gjë kemi bërë në Berat edhe në destinacione të tjera që të jemi të sinqertë. Kur ka filluar? Nga kur dhe kur quajmë zgjatje? Sa ka qenë dhe sa është bërë? Me fjalë klasike është që fillon në maj, që këtë vit që në mars, madje ka të tjerë që e quajnë që në shkurt. Me fjalë sepse këto ne e masim lidhje me rezervimet që këto kanë, me fjalë njësitë akomoduse apo agjenci turistike lidhe me shitjen e paketave apo të shërbimeve tjera. Kjo është një gjë shumë e mirë, sepse do të thotë që Shqipëria është njohur më shumë, po kërkohet më shumë. Shikohet edhe një lloj ndryshimi i vendeve të origjinës nga po vinë këto turistë, por kjo unë do të thoya është pak një thik me dy presa. Sa të përgatitur jemi ne që këtë fluks kaq të madh ta akomodojmë dhe ta shërbejmë mirë me të njëjtën cilësi. Okej, jo se duhet vetëm tek kozgjatja. Pra ka filluar, po themi mars, shkurt jemi shumë optimistë. Deri në tetor. Dhe shkon deri në tetor. Sa ka qenë më parë? Çfarë na raportojnë? Është një fenomen shumë interesant, pasi këtë vit ne kemi patur një shifër rekord edhe në janar. Do të rreth 5600 vizitorë në janar, që absolutisht nuk ka qenë shënuar më parë. Çdo të thotë që dhe turizmi, jo, e lidh me atë pyetje që më bëhet në fillim, që ka turizëm ditor apo sarin. Unë gjykoj që ata janë turistë që janë ditor, domethënë janë turistë vendas. Janari shkurti ka pasur një rritje të jashtëzakonshme dhe sezoni sa do vijë dhe do shtrihet shumë. Unë parashikoj që edhe sezoni si vjetshëm do kapi muajin nëntor, i cili do jetë goxha me një fluks të madh edhe prenotime. E shtyr edhe një muaj. Besoj se po, jo sepse e shtyr ne, po e shohim nga interesimet që bëjmë. Mirë, ke prenotime deri kur? Deri në tetor. Deri në tetor ke dhomat prenotuara? Jo të gjitha, po ka marrë
Po filloj të ke marrë prenotime prenotime deri dhe tetorin. Çfarë ka ndryshuar këtë vit krahasuar me më pashmet, apo as këtë krahasim s'ma bën dot se e ke të hapur rishtas? Në fakt, unë kam Po nga eksperiencë. njohurit, po. Në këtë fushë, domethënë kam punuar gjithkohës edhe Çfarë ka ndodhur? Pse është zgjatur sezoni? Shqipëria është njohur më shumë. Është njohur më shumë vende. Shumë herë më shumë. Janë thënë fjalë më të bukura për Beratin. Italianët i thonë passaparola. Kanë fjalë pas fjale dhe kanë Rekomandimet, që vinë rekomandimet personale që janë shumë të rëndësishme sepse janë më të besueshme. Nëse dikush ka pasur një Tani, eksperiencë. se ti e mirë, je pikë mirë edhe kur vinë, po edhe kur dalin. Kur ikin, me çfarë përshtypjesh largohen? Përshtypjet më të mira. Të thonë që do vinë prap, do u themi shokëve, ato që vinë të huajnë që vinë këty. Unë them Ose më tregon një histori pikante, se s'po më tregon fare. 80% e rasteve, domethënë, klientëve që vinë janë ata klientë që shokët ose miqt ose prindrit i thonë çfarë do bësh atje? Është vend i keq, vend kështu, vend ashtu. Janë familjar kryesisht apo janë të rinj? Të rinj. Janë në moshë, çfarë lloj turistësh? Ka të ndryshëm. Ka të ndryshëm. Një mesatare. Të rinj. Të rinj. Që u thon prindrit, ju ka lënë mendja shkoni atje? Po, fiks. Kështu i thotë. Edhe kur largohen që këtej largohen, domethënë që edhe i marrin ose flasin në telefon edhe thonë që këtu është komplet ndryshe nga ajo që Po çfarë u bën më shumë përshtypje? Përveç Beratit, diçka tjetër. Mikpritja është një nga të para, domethënë. Nuk e shikojnë shumë, unë kam dëgjuar shumë që më thonë për arrogancën që kanë në shtetet fqinj, domethënë janë të lodhur nga turistët, edhe këtu ndihen domethënë si në shtëpi, domethënë habiten kur dikush i shoqëron nga autobusi deri tek hoteli që kanë prenotuar pa kur pa pagesë, pa u kërkuar shpërblim. Kur dikush që nuk di gjuhën merr çunin ose nipin telefon edhe i thot fol pak edhe ma për këtë. Ta çoj unë te destinacioni që kërkon apo. Po ndonjë histori pikante? Ke për të më treguar diçka? Që kanë ndodhur atë që të kanë thënë, shikon, na ndodhi kjo, vajtëm humbëm rrugën, na treguan. Në fakt për Bogovën. Një problem, që po bën shumë vite kur nuk ishte shenja treguese. Humbisni rrugën, Bogovë. Po, edhe na ndodh shpesh në fakt, mund ta ngrejmë të problem. Ta ngrejmë të problem që të vëmë shenja në Bogovë. Pse thua me frikë ngrihe zërin, ti do të ishe pare që duhet përtasësh. Në Bogovë s'ka shenja, nuk din ku shkojnë turistët. Për momentin është mirë, ka shenja. Jo, për momentin ka. Vënë sinjali si fund, do thosh ajo çudia më e madhe që ndodh me turistët dhe ngatrojnë dhe mua në fakt më vjen shumë keq, se vin të raskapitur është marrin rrugën e vjetër përmet Berat. Ajo është rrugë jashtë rrugë. Po s'ka shenjë në GPS dhe në Google Maps i del rrugë nacionale. Ndërkohë humbet edhe linja e telefonit. Kështu që ne shpresojmë shumë që si ka nisur aksi pari lidhjes s'ka parit me përmetin të vazhdoj, sepse momentalisht Berati akoma është një qytet xhep. Që do të thotë turisti vjen Berati duhet të flet prapë nga njëjta rrugë. Kjo gjë nuk i pëlqen turistit. Të mos ndjekin GPS-in. Guida lokale gjithmonë në vendet që janë në eksplorim, siç është Shqipëria, që janë në zhvillim me sipër, gjithmonë sugjerohet, rekomandohet një vit lokal. Me çmimet si jemi, është konkurrues Berati, ku variojnë nga sa deri sa? Varet se ka. Tani ke çmimit e iku zëri fare, deri tani me zi fole. Shumë i lirë është Berati. Berati është i lirë. Është i lirë. Sa më jepni një afërsi. Po mund të akomodohesh në mos gabohem në për guest house tipike tradicionale 10 euro, 12 euro, në mos edhe më lirë për persona. Me mëngjesin e produktet lokale tipike, kështu që është shumë i lirë si destinacion. Po, është i lirë si destinacion. Hostel me kushte të mira? Po, hostel me kushtet e hosteli, domethënë, sepse këta prandaj them të rinjt, të cilët janë kryesisht të rinj profesionistë, të cilët kanë një diplomë universitare në bazë të studimeve dhe janë më fleksibël, më të prirur të vënë drejt vendeve ku prindërit i thonë mos sepse ka rrezik, sepse do të provoj diçka që nuk është akoma masive, nuk kam shumë problem të matë luksin e akomodimit, pra nuk presin ata resorte me pesyje. Ata presin që të gjejnë kushtet minimale me standarde të pritjes, por paralelisht presin ato që thamë mikpritjen, buzëqeshjen, ushqimi shumë të mirë dhe natyral, që është ajo shija tipike dhe shumë e rëndësishme që të ruhet dhe të zhvillohet dhe bujqësia paralelisht me turizmin, egërsin e natyrës, pra janë elastik në disa gjëra, por ama pretendojnë të kenë shumë nga ana tjetër. Thonë që janë shumë lirë çmimet, të jepun fjalën. Thonë që wow, surprizohen me këto deri çmimeve?
Varet nga nacionaliteti, për shumë ka... Kush janë më që do lëshuar nga... Nordikët. Nordikët nuk pyesin shumë. Kush janë më shtrënguar, italianët? Ke polak, italian. Edhe polakët dhe italianët, po francezët si janë? Mira, nuk bëjnë llafe. Italianët dhe polakët që nga më dorë shtrënguar. Kaq për të pjesë parë, ka shumë gjëra tjera që nuk do t'ju humbisni pas pak. Po flasim për Beratin, potencialin, turizmin dhe ishim aty ku zakonisht nxehet debati, tek çmimet edhe oferta që është. Çmimet mesatarisht, pa fërtita, do të thoje në lidhje me ofertën që ne kemi që japim? Diçka në lidhje me akomodimin. Duhet kemi parasysh që këto qytete siç është Berati, sasia shtretërve që ne kemi për t'i ofruar turistëve është e kufizuar, edhe kapaciteti jon për të rrit këto numër shtetësh është prapë i kufizuar, le ta themi. Kështu që ne duhet fillojmë gjithë mendojmë fjalën, nëse këtë sasi shtretësh që kemi, do ja ofrojmë cilës kategori të klienteles, ato që na paguajnë një akomodim të lirë edhe nuk kërkojnë një nivel shërbimi, sepse thua që të bëhemi pak më përzgjedhës? Patjetër, pse jo? Apo të rrisim cilësinë tonë dhe për rrjedhojë dhe përfitimin pastaj? Po në moment që se kjo do kërkojë investim. Patjetër, por në momentin që ne do rrisim çmimin e akomodimit, pra nuk do kemi një çmim të lirë, do kemi një çmim paktën mesatar ose mesatar të lartë, jo të lartë, atëherë ne edhe shërbimin do e ofrojmë më të mirë, padyshim. Por duke ofruar këtë lloj çmimi, edhe vetë ai që ka njësinë akomoduese që e menaxhon, ka të ardhura më të larta, ka mundësi që edhe stafin ta trajnojë, sepse çdo gjë është e varur nga të ardhurat që ti ke. Në fjalë duhet ndoshta fillojmë ta mendojmë të paktën. Në kuptimin e vizionit. Po, kemi një vizion për qytetin tonë. Kush është tregu që ne synojmë? Ne deri tani kemi pasur shumë nevojë që të kishim turistë, prandaj ishim shumë të lumtur në momentin që vinin. Tani duhet ta kuptojmë që me këtë rritje që kishte së mjet Berati, po vazhdoi kjo lloj rritje, ne nuk do të kemi mundësi t'i akomodojmë gjithë. Prandaj duhet fillojmë të jemi pak selektiv. Mua në fakt duke dhënë një shërbim dinjitoz për çmimin që mua më bëri përshtypje që ju thatë që janë turistë të rinj, janë të rinj kryesisht që vinë, sepse mendoja Beratin si një vend për turistë pak më të moshuar. Ata që duan të shijojnë pak histori, trashëgimi. Turistët më të moshuar se nuk janë ata. Ata dhe paguajnë, nuk e kanë problem. Ata në fatkeqësisht për Beratin nuk janë turistë le të themi të preferuar ose të mirë. Pse? Sepse rinë gjysmëdite. Pra praktikisht çfarë bëjnë në Berat? Ata vinë me autobuzat e mëdhenj, parkojnë në kala, paguajnë 100 lek ose 200 lek biletat e hyrjes në monumentet e kulturës dhe dalin nga Berati. As drekojnë, as shpenzojnë një natë ku ikin direkt. Po, përgjithsisht i kanë të organizuara. Dhe kjo, prandaj, komuniteti nuk e ndjen shumë benefitin dhe mikpritjen. Dhe pse jemi shumë të prirur drejt dhe temi turistëve të rinj profesionistë. Sepse ata vërtet nuk duan akomodim të... Po kthyen veç masta në një udhtim tjetër, jo të organizuar, janë turistë më të mirë. Nuk e di, sepse përgjithsisht këto që vinë për kulturën janë në një moshë të madhe. Dhe përgjithsisht ata mbaj mend, ishin një grup japonezësh, edhe një agjenci që interesoi, sepse them fati i Shqipërisë është që janë mbyllur disa tregje turistike. Prandaj kemi dhe këtë rritje dhe bum turistësh, sepse disa tregje për shkak të luftrave, problematikave, nuk janë më të këshillueshme. Për shembull në Francë ka një listë shtete që janë të ndaluara për të shkuar. Kurse Shqipëria është në ato shtetet që mund të vizitohet. Prandaj kemi ne për herë më tepër francezë. Një rritje, po. Por turistët e kulturës janë përgjithsisht në një moshë të rritur. Dhe njëherë mbaj mend me një tur operator japonez, i cili ishte duke ekspozuar për tregje të reja, tha mua, keni shkallë lëvizje në kala? Keni tualete në kala, keni shkallë lëvizje në përgjë hotel, edhe hotelet e Beratit, edhe hotelet më të mëdha janë akoma hotele familjare. Jo të gjitha kanë ashensor, pra nuk jemi gati ne për keni helikopter në rast emergjence shëndetësore, keni spital, rrugët i duan superxit, çdo gjë e duan, kurse këta turistët e moshave të reja, jo se janë të lirë. Është ajo që thotë për dita, pra, varet çfarë do ofrojmë. Diçka që ne duhet ta ndajmë mendin fjalë, sepse këto turistë që themi që kanë një moshë më të madhe, ato kanë aftësi paguese shumë më të mëdha. Këtë po them, do. Një student dëshmërisht. Me të vërtetë një student. Pas eksperiencë keqe, në përgjithësi janë kanë mundësira më shumë. Varet ndarjet e segmenteve. Jam shumë dakord me ty kur thon lidhje me turistët që janë të orientuar drejt natyrës dhe aktivitetit outdoor. Agroturizmi, shumë mirë. Por edhe turistët të cilët kanë të ardhura të larta, dojnë shërbime, të cilat ndoshta për momentin në Berat nuk ofrohen, edhe janë të aftë që të paguajnë. Nëse një darkë mesatare për person shkon 10 euro,
ato janë të aftë paguajnë diçka më shumë. Atëherë Edhe janë shërbime të cilat mund të mbesin në qytet, jo domosdoshmërisht do merren mbrapsht. Po, nëse mundem të ndaja një eksperiencën time. Mendoj se kërkoj ndjes, mendova se mbaroj. Kjo është ndarja në qoftë se turistët që vinë individualisht organizuar, edhe çdo para e lëjnë në destinacion, apo vinë të organizuar nga tur operator. Edhe ku shumicën e të ardhurat pastaj një pjesë e merr tur operatori, padyshim për shërbimin që ofron. Tani unë mendoj që ky është një moment shumë delikat për Shqipërinë. Dhe tani le të themi e kemi ne topin në fushën tonë, sepse turizmi, një sport në skuadër, unë e krahasoj shpesh me futbollin, ku secili duhet të ketë rolin e vet. Nuk ka nevojë tani të jemi modest, të jemi një vend që për herë më tepër po njihet në botë, për herë më tepër vlerësohet si për kulturën dhe për natyrën dhe për mikpritjen nga disa arsye pse vinë. Ne duhet të tregojmë të zgjuar dhe të segmentojmë tregjet. Çfarë tregu ne duam? Aktualisht, kështu si jemi, sepse ideja është që ne u hapëm tani, nuk e kthejmë dot më mbrapsht, të izolohemi sërish dhe të përgatitemi dhe pastaj të hapemi për turistët. Kështu si jemi me këto kushte, me këto rrugë, me këto transport publik, me çfarë kemi aktualisht, me këto potencial, me këto shtëpiprice, me këta banor, me këto komunitet, se harrojmë gjithmonë burimet njerëzore, që është edhe çështje kulture turizmi. Flasin është çështje mikpritje. Flasim përgjithsisht flasim, kështu që duhet të interesojmë për tregjet, prandaj themi gjithmonë tregjet nordike dhe buzëqeshin, sepse ata janë të rinj, kanë një nivel ekonomik të lartë, nuk e kanë problem, në turistët e vetëm nordik që rrasin me bira gjithë guidat lokale kur mbarojnë janë turistët nordik. Sepse dhe i duket Shqipëria wild, sepse thonë, Blerina, ne jemi mësuar me rregull, çdo gjë që nuk ndryshon, çdo gjë është e parashikuar, unë e di sot dhe pas 20 vitesh kur do jem, kurse në Shqipëri ndjej pak atë lirinë, ndjejmë pak atë pjesën e jo gjithmonë të rendit, të fortë, të shtetit, domethënë ndjehem e themi pak më të lirë për të eksploruar dhe për të shijuar. Eugen, te kjo pjesa e çfarë lloj turizmi duhet të targetojmë? Në fakt, i orientuar edhe thjesht nga përditshmëria e punës sonë, ne gjykojmë që për shembull turizmi kulturor vërtet është më i përshtatshëm për një moshë deri diku, ta quajmë moshën e tretë. Po mos të harrojmë se mosha e tretë sot në Europë dhe në botë ka potencialin më të madh ekonomik për shpenzuar. Edhe duhet që ne të krijojmë kushte, dhe ka ardhur koha të mendojmë seriozisht, strukturat shtetërore, ministria si e turizmit dhe mjedisit dhe ministria e kulturës, që këtë vit kanë filluar tashmë që të orientojnë disa përparësi të tjera. Ka ardhur momenti që ne të mendojmë seriozisht për vitet që vijojnë. Sepse ne kemi një rritje aq të madhe sa që do ta kemi shumë të vështirë nëse nuk lëvizim në kohë ta përballojmë. Tani të rinjtë e Beratit, qëndrojnë në Berat apo vinë në Tiranë? Do më pëlqente të thoja që qëndrojnë në Berat, por pjesa e vërteta nuk është kjo. Ndoshta zhvillimet e fundit e kanë zbutur pak atë trendin që të largohen një orë më parë, sepse shohin që tregu është bërë i vështirë kudo. E shohin që Berati ka potencial, e shohin që ka turist, e shohin që ka biznese që pa hapen për ditë më shumë, ka vështirësitë e veta, akseset tashmë janë shumë në gjendje më të mirë se ishin, rruga Lushnjë Berat e përmirësoi dukshëm edhe lëvizshmërinë e automjeteve. Ka investime, si përmendëm edhe më parë, edhe restaurimi e rikonstruksioni i rrugës Mjal-Komneno nga pjesa ish markatës qytetit deri në qafën e Kalas, apo si shpritet filloj shumë shpejt rruga Muzak-Topia nga rrethullimi pranë ish rezerveve të shtetit deri në qafën e Kalas, rruga automobilistike, do ta përmirësoj shumë aksesin. Megjithatë, duhet të jemi të ndërgjegjshëm që duhet të jemi me këmbë në tokë. Ne potencialet tona duhet të jemi shumë të vetëdijshëm që nuk mund të ndryshojmë brenda një viti, brenda 2 vjetësh, por duhet të ngrenë një strategji dhe ta ndjekim shumë rreptësisht atë. Po Bler? Në eksperiencën time të kësaj periudhe, zëri i cili kushton më shumë i biznesi është ngritja kapaciteteve të burimeve njerëzore që shërbejnë. Të gjithë bizneseve u kushton ajo në çdo vend të botës, burimet njerëzore janë. Por në Shqipëri, duke qenë se sidomos në zonat, le të themi si Berati apo qytetet që janë larg Tiranës, të rinjt kanë prirje të shkojnë ose drejt Tiranës ose të ikin jashtë Shqipërisë. Kështu që është shumë e rëndësishme që të ketë sa më shumë programe nxitse për të rinjt të cilët
të marrin riskun dhe të vinë të investojnë në Berat, apo të hapin një biznes të ri në Berat, kështu që prandaj them që është nga të dyja palët. Nga ana tjetër, unë them që turizmi është industria më e bukur ku mund të punojë një të rinj, një ditë nuk i ngjan tjetrës, pra nëse doni një punë që mos jetë monotone, ajo është turizmi. Nëse doni një punë i cila ju integron në botë, është turizmi, sepse njihesh me kultura nga më të ndryshmet, zbulon gjëra nga më interesantet, është një industri që të mbajnë gjithmonë në lëvizje dhe të ofron mundësi rritje, por paralelisht me këtë duhet që ne, edhe nëpërmjet këtyre incentivave që është bërë, të thithen sa më shumë dhe të shpërndahet sa më shumë fluksi turizme edhe në zonat rurale. Por nëse doni që të pini kafe të bloku, sigurisht është më rehat atje. Ose nëse nuk- doni të shkoni jashtë dhe të provoni fatin për gjetur një punë, është pak më e vështirë, po sigurisht do paguhet më mirë se këtu. Jo, Por nuk do jetë mami, babi të afërmit. Jo gjithmonë, varet edhe në Shqipëri, nëse fillon tani, edhe jashtë ka risqet e veta, çdo lloj lëvizje që bën, edhe Shqipëria ka risqet e saj, por ama ka një potencial të jashtëzakonshëm. Atë më thoshte një miku im nga Roma. Unë jam në Romë, një ri, dhe thoshte, zgjohem në mëngjes edhe them çfarë mund të bëj unë tani në Romë. Roma ka kaq mira vite që është bërë, nuk e di. E ka ndërtuar para me, jo në një ditë, po e ka ndërtuar. Po, në Shqipëri thotë e ndjen atë energjin, vitalitetin, e ndjen që këtu mund të shohësh çdo cep të vendit edhe të kesh gjëra për të bërë. Dhe kjo mendoj se është sfida dhe emocioni më i madh që i duhet një brezi të ri. Në Shqipëri, nëse keni pak ide kreative, mund të arrini që të zhvilloni biznese të vogla, të qëndrueshme. Tjetër, Shqipëria gjithmonë e përmirësohet. E mirë, ndjehet kjo energjia, apo Blerina harron ku jeton? Jo, Blerina është gjithkohës e lidhur me komunitetet më të thella, kështu që patjetër që e kam shumë mirë idenë e çfarë do të bëj. Dihet shumë. Ata që e shikojnë potencialin e Beratit, po lëvizin, domethënë. Po lëvizin të investojnë te vetja, tek qyteti, tek Ka që po kthehen ndoshta edhe nga emigracioni dhe po shohin mundësinë, përveç rastit tënd rrezik. Ti ke qenë në emigracion dhe këtyre apo jo? Jo. Jo, i ke qenë këtu, gjithkohë. Aktiv këtu. Po të tjerë që kthehen dhe shohin si mundësi? Nuk e. E Eugen, ka që po rikthehen? Ka. Në fakt ka një pjesë e madhe atyre që i kanë braktisur banesat, kjo por efekti e emigracionit të viteve 90-97 sidomos pas ngjarjeve tragjike për Beratin. Çfarë i ofrohet, përveç këtyre që pam backpackëve që janë ditorët edhe ecin, çfarë ofrohet turistëve? Ka turistë që ne pam që po lëviznin, përveç se mund të shkojnë në guest house, mund të shkojnë edhe në kalan e Goritës, që është një shteg natyral i cili mund të bëhet shumë mirë hiking. Çfarë problemi kanë? Po, është rruga, domethënë është nuk ka shteg. Është e pakalueshme. Duhet të dish unë vetë që jam lokal këtu, kam problem ndonjëherë të kthehem këtu apo të kthehem atje, se është mbushur, do pastruar, do bërë një shenja, nuk ka shenja treguese. Kjo është sfida që po thosha që ne duhet të Dhe ne të dy, që këtë fundjavë, sepse është shtek, sepse unë e kam bërë dhe në fakt edhe tabelat e vetme që gjenden janë bërë para disa vitesh. Nuk ka asnjë lloj nga vullnetarët tanë. Nëse janë hequr, janë ca gjëra që mund të bëhen edhe në mendimin e Ndonjë të mirë do e bëj ky emision, bëni shtegun që shkonte edhe do t'ju listim foto, duhet që edhe biznesi është ajo që duhet të ndërgjegjësohemi. Kjo është një, siç u vuna ato tabela nuk i kanë heq turistat. Tabelat nuk kanë vetë. Tabelat janë dëmtuar ose nga banorët ose nga njerëz të papërgjegjshëm. Barinjve që kanë disa qenë, edhe unë kam pas 2 turistë amerikanë që janë tremur, domethënë, nga ata qenë. Po unë në fakt e kam lënë me një koleg këtu që ka një guest house tjetër, ai është anglez në fakt. Është një anglez, skotish. Skotish s'është më, po e ka lënë. E ka lënë, dikujt tjetër. E ka shitur biznesin, e shikon biznes. Edhe kemi lënë domethënë për këtë fundjavë për të pastruar atë rrugën ose për disa pemë që pisha që kanë rënë aty që kanë zënë rrugën e asaj. Tani nuk ka një institucion tjetër ku shkoni ju trokisni për ndihmë apo? I vete shumë gjatë ai. Shkon shumë gjatë dhe është më ekzekutive ta bëni. bëni. Unë e njoh shumë mirë si shteg, është shumë i lehtë dhe është shumë mirë sepse nga Mangalemi 5 minuta gjendesh mes pyllit, kjo gjë mund bëhet shumë kollaj nga ne, komuniteti i turizmit që jemi në Berat, kështu që fundjavën që vjen do të dërgojmë edhe me premtimin që do na kthesh ta bëjmë bashkë. Po, unë zvinje, është e sigurt nuk e bëj dot. Po me qenë si do bëhet me qenë? Se di. Edhe kjo është për të zgjidhur. Përgjithsisht, sepse kur vete në natyrë dhe në pyll, gjithandej gjen barinje dhe qenë. Po tani
Është shumë e thjeshtë, një përshëndetje dhe një buzëqeshje bariu, ti thua jam me disa miq të huaj dhe i qetëson qeni, nuk është këto janë gjëra që zgjidhen dhe prandaj duhen turistët të aventurës, se këto gjëra i marrin shumë bën qenë. Verina, një buzëqeshje, një përshëndetje. Nuk e kanë të gjitha atë. E kam fjalën, po ky është pra eksplorimi. Nëse nisesh në mes të malit ose në mes të natyrës, nuk mund të pretendosh që mos kesh kafshë egra. Si jeni me buzëqeshjen del ariu para. Jemi mirë, buzëqeshje, përshëndetje. Çfarë ju ofrojmë? Se këtë nisëm të tonim kur pam në turistët. Ajo që mund t'i ofrohet, përveç se butinave dhe vendeve që thjesht mund të flenë, janë edhe disa shtëpi karakteristike të kategorisë parë, të cilat ofrojnë oda krytëse. Ne në fakt jemi në kuadër të një projekti, ku edhe në bashkëpunim me donator, kërkojmë të krijojmë një network për monumentet e kulturës kategorisë parë, të cilët mund të ofrojnë, mund t'i lënë shtëpi të hapura, për të përjetuar një eksperiencë se si mund të jetojnë këtë shtëpi, se si mund të ulet në divanan, se mund të shihet mafili, se si mund të shijohet mafili, është pjesë e interierit të brendshëm të dhomës. Mafili. Sa më pëlqen kjo gjë. Se si mund ta shijoj një punim, se si mund ta shijoj arkitekturën e brendshme, detajet e punimit të drurit, të gurit, qemerët e gurt. Do të thënë Berati është një muze i gjallë në natyrë. Mund të shijohet shumë mirë. Ti mund të shkosh brenda në rrugicat e Mangalemit dhe të duket sikur je brenda një shtëpie. Dhe në një moment të papritur krejt hapet një horizont përpara, që është lagja Goris përpara, shikon Osumin, ka një relief të thyrë dhe në 180 metër lartësi, menjëherë nga lumi, kalojmë në majë më të lartë të Kalas. Kështu që është një vend me të vërtet me potencial jashtëzakonisht të madh. Dhe për ta lidhur me atë që më pyetën më parë, ka interes nga ata që kanë emigruar dhe që janë kthyer. Dhe ata në fakt ata që kanë sukses më shumë dhe unë që i shoh, janë ata që kanë punuar në sektorin e turizmit në Greqi dhe në Itali dhe janë rikthyer. Ka disa shembuj edhe në Goric. Në fakt janë shumë të qetë në kuptimin e ndërhyrjeve. Nuk kanë atë manin për të krijuar kushte moderne, të krijuar një lloj komoditeti të jashtëzakonshëm. Thjesht në kushtet shumë primitive, sepse e kanë kuptuar që është shumë i brisht turizmi kulturor në Berat dhe në Shqipëri. Duhet të ruajmë traditën, sepse në fundit kjo pasaparola, si thonë italianët, ajo është shet, sepse turisti italian, francez është i ngopur nga turizmi modern. Nuk kemi ç'mund t'i ofrojmë tjetër përveç se traditën tonë. Në fakt, trashëgimia vërtet kulturore dhe njerëzore na bën ndryshe nga pjesa tjetër e botës. Dhe le të themi fakti që kemi qenë shumë vite të izoluar edhe na ka mbajtur çik një shtet të veçantë. Por në Berat, për ata që nuk janë shumë të drejt natyrës ose drejt sportit, mund të vinë dhe të shijojnë glikon me petalen e trëndafilit dhe të bëjnë atë vizitë që ta Eugeni, të shkojnë në një shtëpi karakteristike të zonjës Afërdita Goxhamani dhe ajo ju bën një kurs se si të atuhet glikoja me petalet e trëndafilit. Apo mund të vjen te mjeshtri i gurit, Gjoxhi Fani, i cili ka shtëpinë këtu përballë, dhe ai ju tregon te punishtja e vetë se si mund një gur gjigant ta transformoj dhe të japi një formë të përkryer. Pra, duhet shumë të nxitet edhe artizanati, ne jemi aq të bekuar. Berati është nga të pakta qytete në Shqipëri që ka dhe një lice artistik dhe kemi edhe shumë piktor, janë shumë galeri të cilat mund të vizitohen dhe turistët mund blejnë piktura nga ato që shfaqin bukurinë e qytetit, por edhe piktura moderne. Tani, sa bënte kjo glikoja me petale? Kjo është falas në Berat. Edhe kursi? Edhe kursi. Gjithka është falas, se po mendoja paketuar bukur. Pastaj patjetër ofrohet. Pse është e vështirë për të gjetur? Pa ai që nuk e di që jo, patjetër, ka informacion, në përzyerat e informacionit turistik, janë itineraret, është shiten, është faqe Berat Experience, e cila jep gjithë informacionet për Beratin. Po, s'kam unë akoma, jo pas ka një turist. Ja, ju informuar neve. Pra daj duhe këto emisione. Në fakt, familja për shumë marrëm rastin e zonjës Afërdita Goxhamani. Është një familje që e ka shumë traditë të pjesën e Likosë dhe vjen shumë natyral edhe ai itinerari që bën turisti. Këtë me petale nuk e di unë, po glikoja e shalqiut më ka ngel në mendje nga fëmijëria. Po. E fortë. Po prapë ju siguroj që për shihet e turistëve është e mrekullueshme. Ne ndoshta jemi mësuar, po në Kala për shembull ka disa shtëpi që mbajnë portën hapur. Edhe tek porta hapur ri zonjë, e cila ka një tavolinë modeste atje me likot
me mjaltë, me likone Sa qershisë. shifet një nga këto, jam kurioze, nga këto kavanozë? Janë vlera modeste, që ndoshta, nuk e di, ndoshta 2 euro, 3 euro mund ta blejnë edhe ta shijojnë. Se në supermarketet jashtë siguroj që janë shumë shtrejtë. edhe E 10 di çfarë euro. kam kuptuar në momentin që i nxjerr turistëve një kavanoz të thjeshtë, Se hynë pjesë e oferta që do edhe japin. te zhvillimi i produktit, te rritja e vlerës së produktit. Në fund të ditës ai është e njëjta gliko, e njëjta. Kur e vën në një kavanoz të thjeshtë mund ta shesësh, po them 150 lekë, 200 lekë, shumë lirë. Por ama kur e vën në një kavanoz që i vë dhe një etiket, edhe një shpjegim në Ka dhe një origjinë anglisht, të kontrolluar, edhe një shpjegim. Dhe një origjinë dhe të kontrolluar, atëherë ti mund ta shesësh 5, 6, 7, 8 euro. Pa frikë. Po t'jesh i E zoti kemi dhe provuar, e kemi Po t'jesh provuar. datë buzëqeshjen tënde. Buzëqeshjen e gjithëve patjetër, sepse turizmi është komunikim. Në qoftë se Patjetër, ti thua kjo shumë është thjesht një recel, ai e shikon, recel ka Është gjithandej. edhe energji Po nëse edhe ti dëshirë. thua që ky është glikofiku, E i bërë nga cili duart e është një mamas fik i time. egër që nuk e i gjen dot në supermarkete dhe i tregon gjithë procesin se si është i ndërtuar, patjetër që e blejnë edhe 20 euro. Patjetër. Si funksionon kjo pjesa e tregtisë për çelerave të ndryshëm që prodhojnë glikove? Në fakt, unë... Ti vetë në mëngjes çfarë u jep? Mos më thuaj që i blen market ato që u jep. Jo, unë i promovoj nga këto lokale. Lokale. Aty edhe reçelin, domethënë, e bëjmë vetë. I them, kur i them në mëngjes që këtë reçel e ke të bërë nga dora e mami tim, Çfarë thon? sulen gjithë aty. Ku i ke mamin, thon ta shohim, ta falenderojmë për reçelin. Po edhe janë E edhe... vlerësojnë këtë, fakti që është diçka e bërë vetë, lokale. E vlerësojnë te i mase. E pëlqejnë? E pëlqejnë. Ullin gjithashtu përveç glikove, reçelit? Paketimi me markën e bërë në mënyrë profesionale, domethënë ajo është diçka shumë e mirë që duhet promovuar sa më shumë të mund. Normalisht ashtu e kërkojnë turistët, duan diçka të paketuar bukur. Po ajo shet Se u rrit dhe besimin, besoj. Po, u rrit dhe besimin. Edhe vlerën e produktit. Po, patjetër. Afrodita, si funksionon? Në momentin që një produkt, kjo pjesë është pjesë e eksperiencës së turistit, në momentin që një produkt paketohet mirë, jepet i gjithë informacionin në lidhje me përbërjen, nëse është një përgatitje artizanale, të shtohet edhe ajo, dhe gjithë informacioni, është diçka shumë e pranueshme, shumë e pëlqyeshme nga ana e turistit, se sa diçka jo shumë e kujdesur. Pra sa më e kuruar, sa më e kujdesur të jetë ajo, aq më tërheqës është për turistin. Edhe është shumë e rëndësishme gjithashtu që të ketë një sa më shumë sasi informacioni, edhe kanalet ndryshme informacioni që turisti të arrit ta gjejë lehtësisht produktin apo eksperiencën. Folëm parë në lidhje me përgatitjen me petalet e trëndafilit të një glikoje. Është shumë e rëndësishme për shembull që turisti para se të niset nga destinacioni, të arrit të kuptoj shumë mirë të gjitha llojet e eksperiencave që mund të ketë në destinacion, që ai të llogarisë kohën që duhet të rrinë në Berat, pra nëse ai planifikon vetëm një ditë, ai nuk mund të bëjë shumë gjëra në Berat. Edhe kalan. Po, si përrjedhoj, ai do harxojë më pak lekë. Nëse ai merr informacion që në Berat ka më shumë mundësi për më shumë aktivitete, ai nuk do planifikoj një ditë, 2, do planifikoj 3, 4. Pra do qëndroj më gjatë destinacion, do lidhe më shumë lekë destinacion. Kjo është ajo paketa që po thoj edhe më herët. Kjo është ajo paketa, kjo është edhe përgatitja e produkteve turistike në mënyrë sa më profesionale, që të jetë edhe të aksesueshme tek tregu ndërkombëtar tek turistët. Kjo do kërkoj edhe kapacitete më të mëdha prodhimi. A i kanë banorët këto kapacitete më të mëdha? Se nëse do fillojnë të prodhojnë, do duan të shesin, duhet të kenë fuqi punëtore për ta përballuar. Kam përshtypjen që njerëzit që janë gjatë përfshirë në një lloj procesi të tillë, e dinë shumë mirë se ku e marrin lëndën e parë, e dinë shumë mirë se ku mund të kërkojnë më shumë lëndë parë, edhe e dinë shumë mirë se kush mund të jetë i aftë për të marrë lloj procesi pune, për ta aftësuar, për ta trajnuar. Si rrjedhim për të rritur numrin e produkteve që prodhon. Ne flasim kryesisht për produkte artizanati, sepse kjo është e rëndësishme që të ruhet tradita, sepse produktet e tjera patjetër i gjen kudo në përbot, gjithmonë do t'i gjesh për herë më lirë, sepse janë më të zhvilluar, kanë industri më të zhvilluar. Për produktet artizanatit, po, certifikimi, patjetër, duhet bërë një certifikim pra në institucioneve të Ministria e Bujqësisë, e cila është përgjegjëse për këtë lloj certifikimesh. Është paksa më përpara, më i zhvilluar. Po, edhe Përmeti ka një traditë shumë të mirë për prodhimin e glikove dhe madje prandaj turizmi. Se konkurenca këtë bën? Po, edhe të mëson. Partner, se të shumë e mirë që turistët të kenë një udhëtim dhe një shijim kulinarie kudo në Shqipëri. Sa më shumë që të kënaqen kudo në Shqipëri, aq më shumë të suksesshëm jemi të gjithë ne. Turizmi është diçka kombëtare, nuk mund të segmentojmë dhe të përjashtojmë njëri tjetri. Unë shqetësojmë shumë nëse një turist është në një vend tjetër, po them përmet xhirokasë dhe ngelet i pakënaqur, unë kam 3 fish punë edhe për kushtim që ai të largohet me shijen më të mirë. Por mendoj për produktet artizanatit,
zhvillimi i produktit, pra që do thuhet rritja e vlerës, që një produkt që sot e shet me 2 euro, tani është 20 euro, dhe të llogarisim që këto janë suveniret më të lira që mund t'i blesh kudo në botë. Në botë suveniri më i lirë kushton 20 euro, nuk është se po flasim. Mirë, se u bëm shumë materialist, kthehemi tek shpirti i turizmit. E kanë thënë që i trashëgojnë. Çfarë më ndodh kur takoj artizanatët dhe i pyes për fëmijët e tyre, më thonë jo, ka studiuar ekonomik, juridik, i them po si ka mundësi sepse kjo është një gjë po edhe juridik, kjo është një gjë shumë e rrallë që nuk e gjen. Më thotë Blira nuk ka treg. Kështu që rrite, në qoftë ata i shikojnë që blihet, ja trashëgojnë dhe fëmijëve. 57.000 turistë nga janari deri tani në korrik, në Berat. Rikthehemi më njëherë më pas me një panel të rifreskuar. Jemi në Berat, po flasim për turizmin, potencialin, çfarë ofron muzet e shumt. Kam drejtorin e Muzeumeve Berat Agron Polovina. Faleminderit që u bashkëngjite panelit që po diskutojmë këtu. Dhe në fakt më troqi vëmendjen, Berati trashëgon 210 objekte muzeale, që mu duk një shifër e madhe. Në internet e kam gjetur. 210 objekte muzeale. 60 prej tyre janë kategorisë parë, pjesa tjetër pastaj janë kategorisë dytë. Flitet për monumentet e kulturës, ndërsa Qendra Kombëtare e Muzeumeve administron 2 muzeumet, Muzeun Onufri, një nga muzeumet më të njohura dhe më interesante, dhe Muzeun Etnografik. Janë që të 2 muzeumet të vendosura në zonën muzeale, në zonën historike. Janë destinacionet të pashmangshme të vizitorëve në qytetin e Beratit. Do të thënë nga këta 57.000 që kanë hyrë, 50.000 kanë ardhur? Nga përllogaritet që kemi bërë neve, gati 20-25% të vizitorëve që hyrë në Kala do vizitojnë padyshim, do të thënë 2 muzeumet, Onufrin dhe Muzeun Etnografik. Në fakt nuk është ajo shifra atë shu si shtanë dhe parafolësit, ajo shifra 70.000 vizitorë nuk është shifra reale, sepse neve e masim me vizitorët që shënojnë, që hyjnë nëpërmjet biletarive elektronike, që presin bilet, por në kohët e mbasditeve, nga hyrjet e tjera, ka shumë vizitorë të tjerë, qoftë edhe familjarë që hyjnë në Kala, që vinë në qytetin e Beratit, që po gjithsesi ata lënë gjurmë në biletari, kështu që mund të llogariten. Pjesa që hyjnë brenda orarit që funksionojnë biletarit, dhe funksionojnë muzeumet, shënohen. Pra duhet të them që numri vizitorëve është shumë merë më i lartë. Shumë merë më i madh. Po kuptoj pse se regjistrohen, sepse biletaria funksionon deri në orën 4 i gjysmë në Berat. Po shërbehen edhe jashtë orarit. Pra shërbet, është dikush që u tregon. Do të thënë qyteti muzeal është i hapur, institucionet janë të hapura deri mbasditën vonë. Do të thënë që funksionon. Do të thënë deri në orën 6:30 që shërbehet hyrja në Kala. Por ka dhe, më thënë, e djela e fundit për shumë është pushim, edhe nuk e djela e fundit, ditët e festave, ditët trashëgimisë të festave, janë pushim. Kështu që ai 74.000 ka akoma shumë rezervë brenda që mund të jetë akoma më i madh si numër. Vetëm e vërtetë është që ritmi i rritjes numrit të vizitorëve në qytetin e Beratit është i lartë nga viti në vit. Kjo tregon që jeni sjell mirë apo çka ka ndodhur? Si e shpjegon ti? Janë shumë arsye. Po, më thuaj. Mua më pëlqen që të them që Berati ka asete, domethënë që të tundojnë. Të tundojnë, siç është trashëgimia, siç janë 2 muzeumet që tash nuk është se janë interesant, po janë të veçantë, sepse që të 2 përveç koleksioneve të tyre, trashëgimisë janë koleksione me objekte të dorës së parë, por janë të konceptuara në objekte trashëgimi. Muzeu Onufri është përshtatur në ambientet e katedrales Fjete e Shëndërisë, një nga monumentet më përfaqësues të arkitekturës së kultit në qytetin e Beratit. Po diskutonin pak më herët për moshën edhe natyrën e turistëve. Ata që vinë për tek muzeet e Beratit, çfarë moshe kanë kryesisht? Në fakt janë të rinj, janë të përzierë. Janë mix. Por neve jemi me fat që kjo kategori vizitorësh, që siç u tha, janë vizitorë ndoshta edhe të moshave të treta,
janë ata vizitorë që edhe paguajnë. Gjithsesi, ne themi që a qëndrojnë qytetin e Beratit apo jo. Por vizita e tyre në Shqipëri nuk është një ditë, nuk është 2 ditë, është disa ditë. Dhe ata padyshim qëndrojnë në Berat. Çështja është i mbanit ju pa, dakor, që diku do shkojnë ata. Interesi jon është që të qëndrojnë këtu. Neve në këto vite kjo është arsye dhe pse është rritur, sepse është punuar jashtëzakonisht për t'i afruar vizitorëve gjatë të gjithë ditës mundësi eksploruese. Kam vënë re që të paktën këto 3-4 vitet e fundit, jeta në qytetin e Beratit është zgjatur, jeta aktive në qytetin e Beratit. Në verë, në qytetin e Beratit, në qendër po flas, rrotull zonës BID, lokalet, bizneset e zonës BID funksiononin deri orën 10-11. Ku të dalësh sot në darkë vonë, ato funksionojnë edhe pas orës 12. Pra jeta e qytetit, jeta e bizneset, jeta aktive e qytetit. Edhe është zgjatur, edhe është gjallëruar. Zgjatur 2 deri në 3 herë. A kanë, përveç se vinë në muze, a kanë objekte të cilët mund t'i blejnë dhe kanë një vlerë që atyre u duket me interes turisme? Në fakt, në të gjithë zonën historike, në Kalla, por edhe në rrugicet e tjera, atë siç u tha dhe më përpara, bizneset familjare ofrojnë për turistët produktet të tyre, duke filluar që nga produktet e pregatitjes, siç janë glikot, po kështu punime druri, se kanë qenë karakteristike. Punime druri, punime dore, qëndisje. Në të gjithë zonën mijën janë me çmime të lira. Blejnë turistët, kanë kuriozitet për to? Përgjithsisht turistët blejnë. Ajo që mendoj unë që neve duhet të insistojmë është tek ripërtëritja e traditës së artizanëve të qytetit Beratit. Sepse ka një lloj invazionit të produkteve produkteve të fabrikuara, produkteve të jo origjinale, të marra nga jashtë, të importit. Kto në një farë mënyrë ulin interesin e vizitorëve, por edhe vlerën e punës artizanale që bëjnë artizanët e qytetit. Ka, unë nuk them që është problemi është që artizani konkurohet nga diçka që kushton €1, kështu që që kushton. Nëse është punë e bukur dhe sjell në formën e produktit, suvenirit, shite dhe nuk ka të krahasuar. Neve vitin e kaluar tentuam me një grup të rinj të bënim një linjë të produkteve në brendin e Beratit eksperiencë përjetshme. Arritëm deri atje sa filluam të shfrytëzonim guret e hedhur nga guroret e malit të tomorit që shfrytëzojnë pa kriter, i morëm, i lëmuam dhe i pikturonim me element, shumë pak element nga Berati. Dhe turistët i pëlqenin shumë dhe i thoshim, ky është një gur i cili vjen nga mali i shenjtë i tomorit. Prandaj dhe jo më kot Berati është nga qytetet më energjik, i vlerësuar nga spiritualistët, personat që janë në kërkim të energjive. Kështu që ka potencial të jashtëzakonshëm. Që pëlqejnë udhëtimet ecin shumë me energji. Po, dhe gjithmonë duan ta marrin një kujtim me vete. Kështu që shumë e rëndësishme pjesa e artizanatit dhe e suvenireve tipike të qytetit. Kurse ju pyetët se çfarë pëlqejnë ose është e vërtetë që na pëlqejnë kaq shumë. Pyetja e parë që unë i bëj turistëve është çfarë pëlqeni më shumë nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Sepse jam kurioze, unë jam kurioze gjithmonë. Dhe më thotë sepse ju jeni një popull mikpritës dhe tolerant. Ne harrojmë që ne jemi një tolerancë fetare, një tolerancë shumë fetare dhe ata e pëlqejnë shumë dhe i habit mënyra jonë e bashkëtesës. Se si martohen muslimanët me të krishterët, se si ne jemi të kombinuar, se si ne ndjekim peligrinazhe drejt majave të maleve apo drejt kishave, pa ndjenjë përkatësie fetare, e pëlqejnë shumë. Dhe thonë krahasuar me rajonin, tek ju gjejmë gjithmonë një popull shumë të buzëqeshur dhe shumë vital. Dhe më thënë ne pavarësisht se mund të kemi ato vështirësit tona, mund të mos jemi dhe aq gati dhe 100% të mirë, neve jemi të predispozuar të ndihmojnë. Dhe thonë edhe atyre kur nuk din anglisht, gjithmonë kujdesen që të na japin informacion dhe të na përcjellin drejt nevojës që duam.
këtë e vlerësojnë shumë dhe u shpresoj shumë që ne ta ruajmë edhe në ato momente kur do arri piku i sezonit turistik, dhe të mbajmë energjit ka ardhur, sepse unë isha para 2 javësh në Vlorë, edhe ishte full me turizëm, thonë edhe në Bregdet, në zonën bregdetare ka filluar shumë herë turizmi. Kështu që i thoshim. Kështu që unë mendoj, shpresoj shumë që ne të mbledhim gjithë forcat dhe siç jemi sot për të promovuar bukurinë e Shqipërisë, ashtu të jemi po të bashkuar që t'i përcjellim turistët sa më mirë. Edhe po reflektojmë për ato që duhen përmirësuar, edhe për vizionin, po. Ju jeni ambasadore turizmit. Lidhje qoftë me të veçanta që kemi, qoftë bashkëtesën fetare, kemi disa gjëra të cilat janë unikale vërtet kulturës shqiptare apo qoftë të Beratit. Ndoshta ne duhet punojmë çik më shumë në mënyrën se si ne i shprehim këto, storytelling që ne kemi. Ne kemi shumë të veçanta që turistët i zbulojnë kur janë këtu. Por në lidhje me suveniret, padyshim shumë turistë dëshirojnë që të marrin një suvenir apo një kujtim nga destinacione që ato vizitojnë, qoftë për t'ia treguar miqve tyre, qoftë si koleksion privat. Por vihet re tani për shembull në botë shumë tendenca rritjes jo e marrjes së një suveniri material, por e përjetimit të një eksperience. Ndoshta nuk do marrin një kavanoz me reçel, apo ndoshta nuk do marrin një material të gdhëndur me dru, një formë. Apo një por ato do donin shumë që të merrnin pjesë. Ato do donin shumë që të merrnin pjesë në një orë ku ato mësojnë pak se si gdhëndet, apo ku ato mësojnë pak se si bëhet reçeli. Ne duhet mendojmë një fjalë pak edhe për eksperiencën që ato përjetojnë që është shumë e rëndësishme. Sepse ato këtë kërkojnë, do të shohin çfarë kërkojnë. Zonja Afrodita me glikon që shumë interesante. Domethënë, edhe turistët i shikoje, ose ka filluar këtu edhe në restorantet lokale, krahas shërbimit të restorantit dalin me pec. Gratë e kuzhinës edhe trollin byrek. Peci i thonë oklajis. Peci dhe kupton gjithë Shqipëria, po s'ka gjë. Oklaj, edhe trollin byrek, edhe i mësojnë dhe të shohësh turistët që mezi sa presin që bëjnë ato kulaçkat për t'i shtruar pasaj pet. Kështu që është e vërtet që turistët duhet të bëhet për herë e më shumë pjesë e eksperiencës. Prandaj ka ndryshuar dhe trendi, edhe botërori turistëve. Për herë më tepër turistët kërkojnë eksperiencë, nuk duan me të vënë në një vend. Të rinë atje të shtrihen në një shezllon edhe të duan gjithmonë më tepër të bëjnë pjesë e komunitetit. Duan atë shtegun ku ka qenë, nuk është pastruar mirë, ku janë barim. Jo, këto nuk i duan. Duan patjetër që i duan një standard. Do të rregullojnë nga fundjava tjetër, do jenë në rregull. Ky lumi ka ndonjë çik peshk apo? Peshkojnë apo është? Po të shohësh ata që kanë sport, edhe raketë kthehet prapë do peshkojnë. Pesh ka, po jo si ka pasur dikur, po është një aset dhe lumi. Po ashtu kemi dhe afreske murale, ne kemi edhe në rrethinat monumente shumë mistike, si që është për shembull kisha e Sinjës në Shkëmbë, ashtu që është edhe këtu kisha e Shërmillit. Më thënë këto ndërthurin edhe pelegrinazhin me monumentet, me historikun, me afresket, janë shumë interesante dhe ne kemi vërtet një potencial të zakonshëm. E vetmja gjë që na ngelet është se si ti ndërthurin të gjitha së bashku duke krijuar një rrjet të mirë formatuar në mënyrë që turisti të bëjë atë që ne kemi mision që duhet të bëjmë, ta mbajmë sa më shumë ditë dhe të shpenzoj. Finalja është të shpenzoj sa më shumë në Berat dhe kjo do ishte një motor zhvillimi ekonomik për qytetin dhe për gjitha bizneset që merren. E vërtet. Çfarë mendojnë turistët ose si e përjetojnë kur u flitet për kodikun e purput, kodikun e artë? Kanë dëgjuar më parë për të, dëgjojnë për herë të parë këtu? Në fakt, ajo klisheja, fotografia, atë që thamë fillim e qytetit Beratit, është pamja që kemi ne mbrapa. Kjo është fotografia e Beratit. Mangalemi, Gorica, Kalaja, janë monumentet që ishte dhe rreziku që mund të ishte pamje konsumuar, po prapë ishte shumë e bukur për ta lënë dhe prandaj e bëm këtu. Por vizitorët janë të joshur dhe prej asajt kërkojnë atë që është mbas kësaj fasade, pas kësaj fotografie, ato që neve përmendëm pak më të përpara, ikonat, afreskët, qëndismat, gdhëndjet e drurit, gdhëndjet, veshjet karakteristike, shumë të çmuara të qytetit Beratit. Një pjesa më e madhe të cilave ruhet akoma edhe sot në për familjet e qytetit, por pjesa më e rëndësishme ruhet në 2 koleksionet që thamë, në koleksionin e muzeut të Nufit dhe në koleksionet e muzeut etnografik. Ajo gjëja e parë, shenja e parë që bëjnë vizitorët, do të thënë sa futen, veçanërisht tek muzeu Nufi, është një shtangje. As wow nuk ka vetëm ngrirje për para faktit. Pa fjalë. Sepse autorët e këtij muzeu kanë pasur parasysh jo vetëm të prezantojnë një koleksion, por
vizitorin ta çojnë në atë periudhë. Ta njohin me frymën në të cilën janë krijuar këto kryevepra të artit dhe trashëgimisë sonë kombëtare. Muzeu është konceptuar në 2 pjesë. Në kishën, që ka mbetur origjinale ashtu siç është, dhe që me ato vlera që ka brenda, ikonostasi i jashtëzakonshëm, një nga vlerat e radha dhe një nga shembujt e më të rrallë të dërgëdhendjes shqiptare, më unikal të dërgëdhendjes shqiptare. Një ikonostas masiv, i gjithë me patin, i mbuluar i gjithë me patinari, që ka ardhur pa dëmtime deri në ditën e sotme. Aty ruhen veprat e kryemjeshtëve të ikonografisë, të Onufrit, të Nikollës, të Onufrit që periodit, të familjes Qetiri, që gjithsesi janë kryevepra që vizitorët kanë lexuar për ta dhe vinë. Pra, ata që vinë në muze kanë lexuar, janë turistë që kanë një interes të veçantë tek trashëgimia. Por një gjë tjetër që i bën ata, i emocionon është edhe mënyra se si shërbehet atje. Duhet kemi parasysh që përveç guidës tradicionale, gojore, didaktike, neve kemi përgatitur një fish në format A3 që shërbehet, që ka informacionin e gjithë muzeut në 16 gjuhë. Kush janë gjuhët më të përdorura, ama? Më të përdorura, sigurisht, është anglishtja, frëngjishtja, polonishtja. Është shumë interesant turistët polakë. I kam gjetur në Vlorë, në Vuno, në Velipoj, po i gjejmë Berat. Ka një shpërthim të tyre. Vizitorët aziatik kanë filluar dhe neve kemi filluar të... Por e vërteta është që ata vinë për të gjetur për të marrë fishën anglisht ose frëngjisht që janë të përgjithshme dhe me njërë sa vinë u. Pas ka dhe në gjuhë polake? Polake, Bulgaria. është shumë interesante sepse ata e fillojnë vizitën pozitivisht, të joshur. Pra u pëlqen fakti që në gjuhën e tyre është vlerësuar dhe e kanë informacionin. Ndjen shumë. Sa paguhet aktualisht për parë? Aktualisht për një vizitor i zakonshëm, vend asociuar paguon 200 lekë. Ndërsa për kategoritë e tjera, për fëmijë deri moshën 8 vjeç është free, muzeumet tona, deri në moshën 14 vjeç për nxënësit paguhet 30% të biletës, ndërsa për studentët dhe për kategoritë e tjera, të cilët ligji i jep atë, paguhet me 50% të biletës. Me ulje. Që është shumë e ullet. Vetë turistët e huaj thonë, wow, ç'është ky çmim kaq i lirë? E shprehin. Çfarë i thoni kështu na i ka bërë politikat? Faktikisht neve tani po përpiqemi që të fitojmë vizitorin. Dhe jemi në rrugë të mirë për të fituar vizitorin. Nëse themi që muzeumet para 5 vjetësh vizitoheshin në vit vetëm nga 8.000 ose 9.000 vizitorë dhe sot vizitojnë, vitin që kaloi vizitoheshin nga 41.000 vizitorë dhe pretendimet për këtë vit, do të thënë trendi shkon drejt 50.000 vizitorëve. Tregon që neve duam të fitojmë vizitorin fillimisht. Është shumë e vështirë, duke menduar që edhe stafet janë stafet vejit, por fatmirësisht janë stafe profesionale me një përvojë të gjatë pune dhe që e bëjmë me shumë profesionalizëm. Dhe përballojnë dhe orë të gjata kur do kur ka turistë? Sigurisht, gjatë sezonit, vjet neve shërbenim rreth 10 orë gjysmë. Ditë si vjetë shërbejmë 10 orë. Afrodita, hynë edhe kjo lloj politike që duhet bërë me çmimet, me tarifat, me biletat, se ka i vizion që po përpiqet të bëhet? Patjetër. Në fakt, s'pari duhet përgëzoja për diçka tjetër lidhje me muzet, e kam vizituar vetë personalisht patjetër në vazhdën e kësaj analize të gjithë territori, do përgëzoja pak lidhje me një hap përpara me teknologjinë. Sot gjithë përdorim celular, mobile, edhe gjithë jemi prirur për të aksesu informacionin sa më lehtë që t'jetë mundur nëpërmjet telefonit. Tek muzeu etnografi kanë QR codes, ku ti skanon direkt nëpërmjet telefonit, dhe në telefonin tënd ti merr informacionin për atë seksion të muzeut që ti po viziton. Këtë e kam shikuar me shumë interes, sepse ti je i pavarur, në qoftë se... Anglisht dhe italisht, do më falësh të them se kam... Dhe ne jemi duke... Gëzuan nga komplimenti, Neve po punojmë tani, dhe jemi në përfundim të audio guidës së muzeut të Onufrit, e cila do shërbehet në 4 gjuhë për vizitorët. Në shqip, anglisht, gjermanisht, frëngjisht.
Mira këtyre metodave është sepse një pjesë e mirë e turistëve dojnë që të jenë të pavarur në lidhje me të tjerët me marrjen e shërbimit. Ashtu sikur tashmë hymë në dyqane dhe shpesh do që të tek eksperienca, tek ajo që tek eksperienca që do një turist, ai do në vetë individuale. Përveç kësaj, padyshim minimizon edhe kostot e buxhetit të një pike të vizitueshme në një muzeu në lidhje me printimin e broshurave që do duheshin për t'i dhënë gjithë turistëve. Pra ka disa benefite dhe do doja t'i përgëzoja drejt i hapi, drejt teknologjisë, e t'i nxisja madje edhe pikat e tjera, muzetet e tjera që të shfrytëzojnë të lloj teknikash shumë të thjeshta dhe me kosto shumë eficiente. Për të thyrë tek paketat e oferta që do bëjnë. Çfarë do të bërë me çmimet e muzeve për shembull? Çmimet e muzeve në Shqipëri realisht, edhe nëse ne krahasoni me rajonin, janë shumë konkurruese. Shumë konkurruese. Nuk e di nëse me fjalë ato hyn kur ne bëjmë një analizë turistit të eksperiencës që ai kalon, padyshim i bëjmë një analizë edhe kostove, shpenzimeve që atij do i duhet një ditë në destinacion. Ndoshta kjo do duhet rishikuar edhe me ligjin e ri, i cili duhet shiku pak më në detaj lidhje me trashëgiminë kulturore, ku për shembull kalat mund të jenë të vetë menaxhueshme dhe tashmë jo të dorëzojnë të ardhurat edhe pastaj të marrin mbrapsht një përqindje të caktuar, por do mund një përqindje më të lartë ta menaxhojnë vetë. Ndoshta kjo do japin çik më shumë lehtësi dhe për dhënë një shërbim më të mirë. Sepse nëse ne vizitojmë jo vetëm në Berat, në fakt çdo kohë burimet njerëzore të këtyre pikave janë shumë të limituara, janë shumë të kufizuara. Unë nuk e di se si e menaxhojnë realisht për të pasur një orar kaq të zgjatur të hapur, për të pasur guida për grupet që vijnë, edhe kanë me shumë vështirësi, me shumë sforco, e cila padyshim do ndikojë tek cilësia. Duam, s'duam ne. Prandaj ndoshta duhet edhe kjo rishikuar, nëse një çmim tjetër i cili është shumë i përballueshëm nga klientët që janë turistët, të jetë një çmim më i lartë, por të jetë një shërbim më i mirë dhe më i garantuar në një farë mënyrë, se nëse shkojnë 5 grupe me një herë, muzeu nuk ka 5 guida, do duhet që të presësh, por kjo është në disfavor të turistëve, sepse koha është e kufizuar. E drejtë. Eugen, ne po flisim pak më herët edhe për mundësinë e këtyre produkteve artizanale që të rikthehen. Po ato nuk rikthehen me një thënë të gojës, në fakt, sepse aty edhe të fjalës bëhet fjalë për traditë, për vite, për eksperiencë. A ka shkolla profesionale, a ka përpjekje, a ka kurse, a ka trajnim, a ja lë gjyshi nipit, ka përpjekje të tilla? Në fakt, është një pyetje shumë interesante dhe ne pikërisht në gjendë një moment që duhet theksuar. Së bashku me shoqatën CVB Albania, Trashëgimia Kulturore pa kufi, ne jemi në vitin e tretë të kurseve trajnuese për mjeshtër dhe ndihmës mjeshtër, por edhe të atyre që fillojnë eksperiencat e para me këtë fushë. Çfarë do të thotë? Është një kurs disa mujor, i cili ka në thelb të vet misionin për të rikthyer atë frymën për të punuar me artizanatin, me punimin e gdhënies në burg, në punimin e gdhënies në dru, si edhe krahas leksioneve teorike që jepen në shkollat profesionale Steliano Bandilli, edhe praktik në terren, ku ne kemi ndërthurur restaurimin e monumenteve. Është një bashkëpunim midis Ministrisë Kulturës, Drejtorisë Rajonale dhe ambasadës suedeze dhe Trashëgimisë Kulturore pa kufi, Gizit, dhe unë gjej rastin të përgëzoj të gjithë. Dhe jo më larg se para një jave, 10 ditësh, ne kishim ambasadorin suedez, ku bëm edhe një tur, duke parë pjesën e kurseve që po bëhet atje, bashkë me pjesë në terren duke në një banesë monument kulture kategori e parë në Goricë dhe në Kala, dhe së fundmi e mbyllëm duke shkuar në banesën e Xhoxhifanit, mjeshtit gurit, në atelien e tij, duke parë dhe duke parë se si punohet guri nga afër dhe gastronomi në një nga ato banesat karakteristike që thamë. Po e lë qëllimisht gastronominë për pjesën e fundit, dhe po na erdhi Orexit, kemi mundësi mbas mbylljes së misionit pastaj. Kjo është pjesa më e rëndësishme në fakt. Sfida më e madhe është sepse që kemi një rritje të fluksit turistëve, duhet të përkujdesemi për monumentet. Është ajo pjesë që mua personalisht, duke u lidhur edhe nga puna dhe profesioni, në thonjza më dhe më shumë, sepse kemi akoma shumë për të bërë në këtë aspekt. Por dua të them që bashkëpunimet me ministritë e linjës ka qenë shumë më produktive dhe numri i monumenteve që po restaurohen nga viti në vit nuk është ai që ne do duam të kishim, por sidoqoftë është një hap përpara shumë pozitiv. Dhe në këtë kuadër të rritjes së mundësisë së profesionalizmit atyre punëtorëve që merren në fushën e restaurimit, siç thash pak më parë, ne jemi në vazhdimsi dhe do edhe vitin që vjen do ndjekim përsëri këto kurse trajnuese në mënyrë që të krijojë një brez të ri që të jetë akoma më i predispozuar dhe shumë më interesuar për pjesën e trashëgimisë kulturore, që është pjesë e vështirë, duhet të them, por është pjesë që
në momentin që merresh nuk mund ta lësh dot më se është pjesë që lidhet me pasionin, lidhet me historinë. Brina, më erdhi në fakt nga që ne jemi këtu, jemi në mënyrë kështu spontane duke regjistruar këtë emision dhe kalojnë shumë makina Beratas, besoj të jenë. Beson se ka Beratas që nuk kanë ardhur te rafting? Të tregojmë optimist, vitet e fundit kanë filluar të vinë Beratas. Po do e di pse kanë ardhur, se do e kenë parë në televizor që kanë ardhur të tjerë ose të huaj dhe kanë thënë po shkojmë dhe ne. Po ka një vëmendje shtesë? Neve mundohemi ta nxisim të frymë nëpërmjet zhvillimit të kampionateve sportive. Duke angazhuar 2.000 të rinj të shkollave të gjimnazeve të Beratit, të cilët të garojnë. Dhe në këtë mënyrë ata edhe njihen me sportin, me bazat e sportit, edhe afeksionohen pas lumit, edhe pas mjedisit. Dhe kjo është me qëllim edukimi, por pretendojmë që këta të rinj në të ardhmen do jenë klientët dhe vizitorët tanë. Jo vetëm për të ardhurat ekonomike dhe financiare, por mbi të gjitha sepse kështu bëhen mbrojtësit më të mëdhenj të natyrës. Mbaj mend, kur filluam trajnimet me të rinjve për t'i bërë instruktor të rafting, ishte e tmerrshme. Nuk gjenit kandidat. Vetë se nuk gjeli dhe me zi sa i gjetëm dhe kryuam bërthamën e parë, hani një çokoladë? Hidhi në bërde, letrën e çokoladës. Pas publicitetit për të çështje madhore. Të tregoj histori. Madhore, rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, qëllimisht do të flasim për gjëra të mira, po dhe jo shumë të mira. E mbyllim me hedhjen dhe me trajtimin në mënyrë të pamëshirshme të ambientit me hedhurinë. E kishte kulturë, nuk i bënte përshtypje fare. Atëherë filluam kur bënim kampionatet, kur bënim kampionatet, dorni të merrni pjesë në kampionate dhe pastaj do vinin nëpër kampionatet rajonale, botërore, domethënë kishin nxitje, duhet pastrojmë gjithë zonën e lumit ku bëjmë kampionate dhe filluan të vinin disa sepse është me të edukuar dhe mbaj mend një ditë ka qenë shi. Edhe unë kam qenë mu këtu në rrugë edhe po shikoja kur po zhvilloshin trajnimet. Edhe shikoj një çun ishte i ri ai sapo kishte ardhur dhe mori atë, ishte që si sanduiçe, mbaj mend si sot edhe e hodhi aty. Edhe i thot shoku tjetër, "Ej, mblidhe, se ti do ta mbledhësh prap, do la veri Blerina të pastrojmë edhe më thënë është çështje kulture, është çështje edukimi, nuk është gjithmonë siç themi ne që pëlqim të vëmë gishtin. Në fillim duhet të kujdesemi ne të parët për mjedisin dhe për natyrën. Nëse nuk kujdesemi ne, kush do kujdeset? Ka ndryshuar situata nga atëherë që ky shoku i tha merre se prap do ta mbledhësh vetë apo? Ka ndryshuar, për ere më tepër ka ndërgjegjësim për një mjedis më të pastër, ka një komunikim, por unë prap them, nëse nuk bëhen vetë pjesë eksperjenca se përjetimi, të futen në natyrë, të ecin, të shohin sa e bukur e Shqipëria, të ndjen krenar për këtë Shqipëri, sepse kur futen atje në mes të kanioneve të Osumit, le të jenë me këtë duan. Me Norvegje, Suedes, me vendet më të zhvilluara, të gjithë thonë ky është kanioni im, e shikon sa e bukur është Shqipëria, këto lloj sportesh të çojnë drejt këtij vetvlerësimi. Dhe paralelisht bëhesh edhe më i prirur ti mbrosh. Ne e provuam këtë pranverë kur patëm një problem me kanionet e Osumit, të cilat rrezikonin shkatërimin, pati një ndërgjegjësim. Gjithandej dhe këtu e kuptova vlerën e një pune 17 vjeçare për të mbrojtur një aset i cili është jo vetëm milioni, por i gjithë brezave që do vinë. Nuk ka të dytë si ai kanion në gjithë Europën. Si ai kanion, nëse vete nga veriu në jug të Shqipërisë, mrekullohesh dhe ngelesh pa frym, po duhet mbrojtur, se nëse vinë turist, ka edhe më shumë impakt. Mos folur për impaktin që lën turistët vetës. Eugen, ti mbulon kulturën, po kulturë është edhe ta mbash pastër ambientin edhe mos ketë hedhurinë. Si është situata në qytet? Tani, në këtë aspekt, në fakt, situata mund t'jetë shumë më mirë se ç'është. Kjo është mënyra më pozitive për ta parë, mund t'jetë më mirë se ç'është. Lajmi i keq gjithmonë bën lajm më shumë se sa lajmi i mirë, kështu që megjithatë ka një të vërtetë në këtë mes që institucionet duhen të bashkëpunojnë më shumë. Edhe kur flas për institucionet që varen nga ato qendrore, siç jemi ne, drejtoritë rajonale. Institucioni është familja. Është familja, është edhe vetë komuniteti, të gjithë janë pjesë. Është sensibilizimi dhe ne si drejtori rajonale Kulturës Kombëtare, tashmë do kenë një emërtim të ri që do të quhen Drejtoritë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore me ligjin e ri.
mision kemi edhe këtë, sensibilizimin dhe aktivitetet që kanë të bëjnë me aktivitetin promovues dhe edukues me nxënësit e shkollat. Por këtu rolin e parë dhe kryesor diskutohet që duhet ta luajë shteti, duhet ta luajë sidomos pushteti lokal, që kanë shërbime, sepse nëse një biznes shërbime dhe gjoba, edhe ndëshkime. Shërbime dhe ndëshkime derisa të fillojnë të mësohen. Në këtë aspekt unë kam rezerva sepse ne duhet të jemi, kur them ne, pushteti lokal duhet të jetë shumë më i rrep ndëshkimi, ndaj edhe me gjoba, ndaj atyre që dosin mjedisin. Po Blerin, të erdhi një episod tjetër. Bëj turizme. Po, pyetja e dytë. Çfarë nuk ju pëlqej nga Shqipëria? Veturinat. Dhe thonë, Blerina, ne dim që keni probleme të mëdha në menaxhim etj. Po ka shtete të cilat janë shumë herë më të ndotura se juve, por nuk i gjejnë në anë të rrugës. Do me thonë, ne kemi këtë zakon që nuk kujdesemi, ne jemi deri te porta jonë. Aty e mbajmë shumë pastër, shumë nxit shtëpinë. Po jo, shtëpia jonë është Shqipëria dhe duhet të shikojmë për te oborit tonë, te lagja, te rrugica, te pallati, te cepi, sepse vërtet është bërë në një bezdi për turistët kjo pjesa që i gjejnë vend e pa vend veturinat. Çuditën madje, kam përshtypjen një pjesë. Është problemi i gjithshëm ky veturinave? Do të jetë pjesë e projektit dhe vizionit? Në fakt, është një problem që hahet gjithmonë turizëm, pjesa e veturinave, por mendoj që më shumë se sa në gjoba funksionon duhet ndryshim kulturor. Ajo çfarë ne kemi humbur, kur nuk jemi të përgjegjshëm për ambientin përreth, duhet të rifituar disi. Çështja është që ndryshimi kulturor mund të marrë breza. Do më shumë kohë. Edhe nuk e kemi kohën se ndërkohë po vinë turistë. Edhe kjo është e vështirë se po vinë shumë. Dhe mund të na kthehet në bumerang po kundër. Vinë shumë, por është vërtet si shtatë Blerina, në fakt është një ndër është gjëja e parë, për thënë, jo një ndër gjërat e parë, është gjëja e parë që ato venëre. Ata mund të pranojnë nëse juve nuk keni njohuri për të menaxhuar diçka, por njohuri për mos ta hedhur diçka në natyrë. Nuk është në një Kjo shqiptje. është nga natyrë është edhe pa e kuptueshme, Nuk ka justifikim. edhe pa pranueshme. E drejtë. Agron, ti e ke vënë re këtë pjesën e veturinave? Si mund zgjidhet? Ka receta? Nuk është se ka receta për të. Gjithsesi, të gjithë neve duhet të angazhohemi. Unë kam vënë re një gjë, sepse e bëj mëngjes për mëngjes, sa që shkoj në punë, shkoj nëpërmjet rrugicave që të çojnë në institucionin ku. Ecë dhe mbledh veturina? Jo, nuk është ashtu. Se dhe ajo do ishte Nuk është ashtu. Në qytetin e Beratit, në lagjen Muzare, në rrugica, familjet tradicionale kujdesen për pjesën e tyre të rrugicës. Po të shikosh me vëmendje, Blerina duhet ta ketë pasur me miqtë e saj vizitor që përpara portave i gjithë territori është i pastruar, është pa barishte, gurët janë të lyer me gëlqere, portat janë të lyera, janë të pastra, diku ka dhe lule të mbjellë. Ideja është që neve në këtë kujdes që kanë familje tradicionale, duhet që t'ja u imponojmë dhe familjeve të ardhura, ose të tjerëve që janë të pranishëm në zonën historike ose në muze. Ose të funksionojë pushteti vendor, qendror, që në familje. Edhe familje ne jemi të parët shembuj dhe është e vërtet mam ka ndodhur që nxitoja para, sepse dia këtë muhabet i blidhja me turinat i fusja, vetëm që ta gjenin turistët e pastë. Tash duhet të gjithë të bëhemi pjesë e këtij ndërgjegjësimi dhe gjitha këtyre fushatave që po ndodhin për pastrimin e mjedisit, sepse është halli ynë i përbashkët. Ndoshta unë jam pozitiviste, shoh këtë pjesën e traditës e të këtyre familjeve, por më bën përshtypje vërtet, gratë e vjetra dalin mëngjes për mëngjes, kujdesen për atë pjesën e rrugicës tyre dhe neve unë e kam vëre, edhe kolegët e mi duhet ta kenë vënë re, që në rrugicat e qytetit Beratit, në Mangalem ose në Goric, nuk është e njëjta gjë në pjesën tjetër siç qytetit. është në Kala që janë kësheshe dhe që kam shumë më tepër vizitore. Tani ne folëm pak a shumë për të gjitha, po edhe e prekëm, edhe gastronomin, prodhimet e shtëpisë, reçeli, glikon, por ka edhe gatimet të tjera. Një recetë e mirë e zonës është ajo pula me roshnica, si i thoni ju? Pula me roshnica është nga gatimet, le të themi më shumë është kaposhi, gjeli detit i gatuar me përshesh. Sepse keni një pretendim që e bëni ndryshe nga tjerët, nuk e di. E vërtet është e bëj me përshesh, me arra, të pjekur ajo, po përsheshin gjithë që e provoj tho. Nuk e kemi çaj hidhni, juve ne kemi disa sekrete. Kemi disa sekrete. Nuk i themi, mbajmë vetëm ambis atu të Beratit.
por ka pispili, kunguj të mbushur me mish viçi, perimet e mbushura në përgjithësi, lloje të ndryshme sallatrash, Berati. Gatuan këto apo vetëm i tua? Na bën të ndjehemi keq, apo ke kohë i gatuan vërtet. Mund të organizoj vjedhë do t'i vlo Berat, eksperiencë, shijimi. Edhe gatuam derinë. Dhe po, unë lëve... Maksimumi unë pastroj, maksimumi. Po, ajo është dima shumë edhe ajo nuk është pak me gjënë për mëndë. Edhe ka një guzhinë shumë të pasur Berati. Neve në një nga këto aktivitetet që kemi promo që bëjmë shumë para një viti në ditët e trashëgimisë, kishim këto gatime tradicionale. Cila eci më shumë nga turistët? Cila u pëlqyen nga këto gatimet? Faktikisht që të gjitha. Unë jam, domethënë duhet mbështes Blerinën, që në qytetin e Beratit gatuhet shumë bojshëm, por ajo që edhe vizitorët, unë them vizitor, turistët... Jo s'ke faj se vizitor janë, po ndonjë një natë aqjan ose një gjysmë dite. Që të bëhen turist duhet rinë disa ditë në qytet, që të quajt 24 orë. 24 orë. Vërejnë që në qytetin e Beratit ahet shëndetshëm dhe me shije. Po kur sekreti i shijes, ke erza? Jo, është tek klima në radhë të parë mesdhetare. Ne jemi pjesë e rajonit mesdheu. Tek kujdesi, tek dashuria me të cilën në qytetin e Beratit gatuhet. Tani, kjo dashuria është e diskutueshme, se nuk e dim si ta masim. Si e provove këtë pjatën me dashuri? Sepse në qytetin e Beratit vazhdojnë që të gatuajnë ambisat. Dhe që gatimi vazhdojnë që të trashëgohet nga ambisat e shtëpisë. Bile në shumë lokale, në shumë restorante të qytetit e Beratit janë ato gratë që kanë tradit gatimin për familjet e tyre, që gatuajnë edhe në restorante. Unë këtë kam vërejtur... Unë mendoj se fakti që ne kemi një bujqësi, le temi familjare të vogël, në ndihmon që të ruajnë shijen e produkteve tipike natyrale. Isha një mbrëmje, pas ditet e një nga kantinat Showboy, dhe isha një tavolin me ca miqë, se ne miqë i themi turistëve, vjen si turist e largohesh si mik. Edhe shikoja, pullën me rosnica se ma kujtuat, që e hante me aq shumë shije, ose ato ullirin e Beratit të famshmin, ullirin kokormada, apo djathtin kaçkavall, dhe i thash, po ju pëlqen? Jo, është kudo, madje ju mund të vini përveç se ta shihoni dhe ta mblini, dhe ullirin dhe vajin, se ka shumë punishte, këturet e përqark Beratit, shumë i mirë, madje mund ta shohësh vetë, kur është procesi i punimit të vajit. Dhe i them, ishe nga veriu Italis, ishin me një nivel shumë të mirë ekonomik, sepse folëm gjatë, kishin bizneset ndryshme, dhe i thash, po ju pëlqen? Shumë tha, i shkëlqyer e gjitha, dhe unë prap thash, mos po... Mos po exagjerojmë pak. I thash, duke nisur që ju jeni italian, një destinacion botëror për kulinarin, duket pak surprizi, thash. Çfarë ju pëlqen? Sepse ju keni një guzhinë shumë... A, Blerina, tha, ne kemi, po... Ikën ato kora, tha, kur kishte shijen, kurse këtu e ndjen shijen. Shijen e djathtit, shijen e ullirit. Te ne ka humbur, tha, sepse duke u zhvilluar, duke u rritur, prandaj është më e rëndësishme për ne që të ruajmë produktet e shenjës, gështenjat e tropojët, mishin e kecit të malit të morit, që është si keci i egër, sepse rritet i gjithi në natyrë. Dhe prandaj them që Shqipëria nuk ka pse të lodhet kaq shumë që bujqësi, eksporti, industri të mëdha mjafton të sistemohet bujqësia dhe të prodhojmë ne për të ushqyer turistët. Dhe ai është një lloj eksporti. Dhe mos u ndje keq, janë këta Beratet që flasin për gastronominë e kanë merak shumë. Po kjo Mont Blanc, kjo ëmbëlsira Mali i Bardh që u bëka vetëm këtu? Po, ajo është një nga hotelet e vjetra të turizmit që bëhet në Berat dhe pëlqejnë shumë turistët. Është patjetër e marrë nga guzhina të tjera, por duket se ka ngelur vetëm në Berat dhe për Mont Blanc e Beratit pjesin gjithë, apo për taboshin, i cili gatuhet torta e madhe. Në erdhi oreksi tani. Ti Eugen gatun një çik vet apo? Veti s'jam në një anviz. Po je konsumator i mirë. Konsumator i mirë, po. Por me mas. Nga gatimet lokale? Gastronomia dhe gatimet në Berat janë vërtet shumë të ushqyeshme. Ndoshta mund t'i gjesh kudo, por është ajo cilësia e ushqimit që nuk është si kudo. Pra, mund të them që pjesa e vajit ullirit dhe ulliri vet, apo reçelat, apo konservat, apo edhe verrat, kohët e fundit janë bërë investime të jashtëzakonshme në kantinat e verës në Berat, dhe më dhe them me plot gojë që edhe të huajt kur vinë, habiten me një cilësi vërtet mbi mesatare. Kështu që
them që një turist kur vjen në Berat ngelet I kënaqur edhe nga kjo pjesë. Turistët e huaj konsumojnë verën lokale vendase apo verën huaj? Verën lokale. Verën lokale. Vetëm shqiptarët preferojnë ndonjëherë të pijnë verë të huaj. Ka dhe rrusha autoktonë këtu në Berat, që është pulës, që është shumë interesant. Është I prodhom një në vinotekat, pa dash për dhënë emrin. Keve ca turistë aty po kalojnë. Janë aziatike se I përmendëm se një nga kategoritë, po ja ku janë. Edhe po ecin, po shohin. Në prill të këtij viti ka masur numri më të madh aziatikëve në Kala, 2 autobuza që shkonin varg, karvan dhe duke fotografuar dhe pjesën e kishës së shën Mari Vllaernës. Dhe të gjithë domethënë bënin një impresion, ai numri I madh aziatikësh një herësh në Berat. Dhe do të them që edhe shumëllishmëria e turistëve është gjithmonë edhe më impresionuese nga viti në vit në Berat. Kjo dhe shton përgjithësinë, pa ajo atje është kish? Ajo është kisha e Shën të Majit. Kisha kam parë shumë turistë ndërkohë që ne flisnim në emision. Është kisha e Shën të Majit, po. Ne kam vizituar atje. 1001 arsye për të parë Beratin e për të ardhur. Alberina nuk pushon se bëri publicitet për Beratin. Jo, nuk lodhesh. Unë kam të natyrshme sepse është vërtet një qytet majgjepsës. Një qytet që ti nuk di çfarë të tregosh më përpara. Ja, ecini, ja shiko ç'bëri ky turisti. Ece, tak nxjerr aparatin, vën një foto. I shijojnë. Berati këtë ka interesanti që nga çdo këndvështrim mund nxjerrësh foto të cilat të bëjnë sikur je në një qytet tjetër. Domethënë ka shumë këndvështrime dhe foto dalin të gjitha piktoreske. Sidomos 2 lagjet që pasqyrojnë njëra tjetrën, Gorica dhe Mangalemi, këtë kanë karakteristikë të veçantë që duket sikur janë një pasqyrim I njëra tjetrës, edhe në gjenezë nga krijimi I këtyre 2 lagjeve, por edhe nga silueta e kodrës të malit Goricë krijon një lloj atmosfere shumë miqësore. Gjëra shumë të vogla, kalon në rrugicat e Mangalemit dhe shikon 2 zonja, të cilat të shkëmbejnë tiganin o klain me njëra tjetër mbi kokotendë, sepse janë aq të ngushta dhe turistët që më shumë përshtypje se si komunikojnë shpit nga drejtaret e njëra tjetrës, Berat. Interesant. Aprisia, çfarë do ndodh në vitet e ardhshme? Mendon? Në lidhje me projektin, për cilin unë punoj, ne aktualisht jemi në vitin e parë, kështu që është le të themi vetëm fillimi. Ky projekt zgjat për 5 vite. Thame që është konsulenca e parë, e cila bën kërkimin e tregut dhe një skanim të komplet zonës. Do hartojë një plan konkret marketing I cili do zbatohet më vonë. Do japi orientimin për këto 4 qytete se kush janë pikat e tyre më të forta por dhe më unike që të jenë sa më konkurruese në tregjet ndërkombëtare. Do nxjerr 20 produkte turistike. Thamë, produkte turistike janë të natyrave nga më të ndryshme, por gjithmonë duke orientuar drejt pikave të forta të këtyre qyteteve. Cilat mendojnë që do dali pika më e fortë e Beratit? Të paktën gjatë bisedimeve që kemi me konsulentin për momentin, Berati ka një meçin, ka një pikë të fortë që ka një kombinim ndërmjet trashëgimisë kulturore me atë natyrore. Edhe këtë bën që të ketë edhe ndoshta një segmentim pak më të gjerë edhe të tregut turistik. Pra, ato që janë natyror padyshim duhet jenë fizikisht pak më të aftë për përballuar një ecje, pavarësisht se ecjet mund të jenë të shkurtra në orar apo dhe pak më të gjata, që varet nga shkalla e vështirësisë. Por gjithashtu paketohet shumë fit. Për të qenë Berat duhet të jesh më fit. Palej për shkuar në Ramshin pastaj, do të bësh gati për dhimbje muskush. Edhe 7 vjeç ishte turisti këtë vit. Po nëse ka qenë sportist. Jo, s'është sportist, është atje që përballon raftin. Janë njerëz që merren gjatë gjithë jetës, është e vërtetë. Fëmijët 5 vjeç. Edhe kërkojnë përherë sfida të tilla të reja gjithmonë gjatë jetës tyre. Por që ky lloj kombinimi është shumë I bukur sepse eksperiencën e turistit e pasuron shumë. Pastaj gjithashtu ne do përpiqemi të krijojmë një model I cili është shumë I rëndësishëm I menaxhimit të destinacionit, një organizatë e cila të menaxhojë destinacionin. Ne thamë që Berati ka I shumë për të ofruar. Edhe thamë që ka shumë qoftë institucione, qoftë palë private të cilat ofrojnë edhe përpiqen secilin në kahun e tyre për të ofruar diçka. Të kuptoj, ky organizata do të merret me menaxhimin e destinacionit brenda këtyre 4 bashkive qyteteve që Tani kjo është shumë interesante sepse ne presim një model kush është më I përshtatshëm për realitetin shqiptar. Në qoftë se do jetë në rang qyteti, pra kemi 4 bashki dhe do jenë 4 të tilla apo do jetë më së miri një rajonal. E kuptoj. Këtë përgjigje nuk e kemi për të parë në përfundim studimit. Mbetet në fund të studimit për të sjellë modelin më të përshtatshëm për Shqipërinë për kushtet aktuale, por që them që është diçka shumë e nevojshme, jo vetëm këtu në Berat, jo vetëm në jug të Shqipërisë, por kudo, sepse ne nuk kemi institucione, jo se s'bën institucione, për entitete që se mund ta themi të tilla, të cilat janë përgjegjëse, edhe orientojnë të gjithë
aktor të interesit turizmit dhe të njëjtin drejtim. Sepse kjo do ishte akoma më e mirë, duke bërë një sinergji të energjive të shpenzuara për gjithë. Kjo do ishte akoma më interesante, më produktive gjithashtu. E vërtet. Agron, për ata që po na ndjekin tani dhe janë shqiptarë, kryesisht, jam e sigurt që thuajt nuk besoj se janë duke na ndjekur. Çfarë do u thoje në planifikimet që kanë për pushimet e tyre? Pse duhet vinë Berat, nëse do vinin? Ka shumë arsye për të ardhur në Berat. E para, do ndiheshin mirë sepse do takonin njerëz shumë mësoj. Në qytetin e Beratit... Beratit janë skrapallinj, Jo, Beratit. Jo, jemi, nuk kemi të ndarë në mbyllet e misionit. Jo, parë. Të butë, shikon sa butë që janë? Ata në qytetin e Beratit do ndeshen me shembuj të rrallë dhe të niveleve ekselente të trashëgimisë kulturore. Duke filluar që nga ansamblet e banesave, nga monumentet e kultit, monumentet e fortifikimit, inxhinierike, nga kryeveprat e muzeut. Ke takuar turistë vendas, këtë unë, dikush që vjen nga Tirana ndoshta është më shpesh, por nga qytetet e tjera ndesh në ta? Atë që tham pak më përpara, të paktën këto 3-4 vite, unë kam ndjerë që veçanërisht fundjava Berati është destinacion jo vetëm i qytetarëve, i vizitorëve nga Tirana, nga Durrësi, nga Shkodra, nga Vlora, ka nga Prishtina, Peja, Prizreni. Vetëm nga Shkodra, Kruja, nuk dëgjova. Ishte nga Shkodra? Okej. Nga Shkodra, nga Kruja ndoshta nuk kam takuar, po them që këta janë vizitorë që unë i kam takuar dhe kam folur dhe i kam pyetur. Pse? Por më thonë që, kemi dalë sot mëngjes pa destinacion, por menduam që Berati një orë gjysmë nga Tirana. Se mos ta pim kafen dhe ta hajmë drejt në Berat. Shohim dhe muzeumet, shohim dhe qytetin e Berat. Faleminderit Agron. Eugen, pse duhet vinë Berat? Shkurt, fjalin e fundit. Duhet vinë Berat sepse Berati misheron më së miri qytetarin, historinë, arkitekturën dhe urbanistikën, sidomos në 3 lagjet historike. Ju pak më parë thatë që skrapalin janë Beratas. Jo, unë tash Beratit janë skrapalin, po s'ka që. Janë skrapalin, unë i marrë të ndërsjellë të dy, nuk ka shumë interes kjo. E rëndësishme është që qarku i Beratit të shihet në tërësi dhe ai që vjen në qytetin e Beratit fillimisht duhet të ndjetë krenar njërë për atë pasuri që kemi kombëtare. Por që të vinë Beratit të ndjetë mirë duhet ta shijoj komplet të gjithë guidën, jo vetëm monumentet, por edhe gastronominë, edhe vizitën në kanionet, edhe vizitën në muzeumet dhe pse jo në agroturizëm që ngelet shumë për të. Shkurt ka shumë për të parë në Berat, Berin apo e mbyll me ty? Për malin e shenjtë të morit, nëse doni të gjeni pak qetësi, të faleni, të falenderoni, hajdeni në një udhëtim ecje apo me mushka në malin e të morit. Po, ka udhëtime që organizohen, takoni me banorët lokale aty, bëni një drek piknik me produktet lokale, vizitojeni si mal, se do befasoni nga energjia që do merrni. Kështu që me kaq me 1 orë e 50 minuta emision dhe Blerina ju dha kaq energji. Imagjinoni po shkoni vetë në malin e të morit. Faleminderit shumë Eugenit, Blerinës, Aportisës dhe Agronit. Faleminderit ju për vëmendjen. Takohemi të nënardhshme në një tjetër destinacion.